E bën edhe e bën si dreqje, po. Këta janë kriminela. Po i vrasin njerëzit, po i lënë pa bukë. Ke bartë me një krim të dali vetë nga molla? We will not be held responsible C H for any hearing impairments C H caused to you from excessive exposure to this sound. Erdhëm edhe kësaj radhe me episodin tjetër. Prap me një temë goxha të nxehtë, goxha tabu. Përshëndetje Klara. Përshëndetje. Para se të fillosh në prezantimin, një mesazh i vogël për eh, njerëzit që reaguan shumë ndaj episodit të fundit që ishte rreth fesi, po ashtu një temë e nxehtë, po jo aq e nxehtë ose jo aq e rëndësishme sa kjo, sipas mendimit tim. Çdo njeri që ndjen nevojën që ka mendime të tjera për të dhënë, nëse ka kundërshtime, kritika apo të tjera, është eh, mënyra më e mirë është të komentoni, sepse sa do të shkruani nëpër DM në Instagram apo në Facebook, mund të merrni një përgjigje nga mua personalisht, po nuk mund të merrni atë përgjithshmërinë që kanë gjithë personat e tjerë, sepse normalisht dikush tjetër mund të ketë një njëjtin mendim edhe është më mirë në qoftë se e ngrini zërin për ato çka ju besoni se janë pjesë të rëndësishme të çdo lloj debati shoqëror. Atëre Klara, Okej, unë quhem Klara, siç e the. Um, kam mbaruar për gazetari dhe komunikim në Universitetin e Tiranës. Um, për momentin po merrem me diçka time në një kanal në YouTube. Uh, dhe i dua shumë macet. Po, e jam keq se unë s'duroj dot macet fare, unë jam kështu, jam te qentë më shumë. Nuk e nisëm mirë, po s'ka gjë, po e kaloj këtë pjesë. Jo. Edhe kështu, s'di. Okej, pra super. Mjafton si për fillim se për më shumë do të njohim edhe karakterin nga biseda e sotshme. Ne kishim diskutuar këtë e, temë më përpara, kemi diskutuar edhe për ciptasi tek e, newsroomi ose ku dëgjon chatroomi i Lolitës në Twitter. Po normalisht nga që janë edhe më shumë persona të ftuar, unë isha i bindur që një podcast ishte më i vlefshëm për këto lloj temash pasi janë ka goxha shumë për të thënë, edhe kur janë dhe shumë persona nuk të bie radha të flasësh gjithmonë një, por edhe nuk e ke edhe hapësirën kohore që të duhet për të shprehur mendimin. Po, edhe ndonjëherë varet si merret biseda apo në cilat pika përqendrohet edhe ngelen shumë gjëra pa thënë, pastaj edhe pa diskutuar edhe Normalisht. Po ne edhe shqiptari jemi, kemi atë tendencën domethënë që ta bëjmë atë situatën ndonjëherë si të Fevziu, domethënë edhe nxehet ndonjëherë situata pa dashur të nxehur. Kështu që Nuk kemi mësuar prandaj, derisa të mësohemi. S'ka problem, për këtë jemi këtu për të dhënë një këndvështrim pak më të thellë. Bazohemi si temë normalisht tek shoqëria dhe femrat, problemet që ato kanë, ë zgjidhje të mundshme në qoftë se mund të kemi ndonjë problem tjetër që nuk e thon njerëzit po që ekziston. Kam dashur shumë shpejt ta konsumoj këtë sistem, domethënë, po që është e vështirë të gjesh rob që flasin për tema kaq të brishta, të themi të drejtën, ëh, se është goxha temë që duhen matur ndonjëherë fjalët, edhe në qoftë se rob nuk të dëgjojnë deri në fund, domethënë mund të keq kuptohet thjesht. Kështu që prandaj u bë shumë qefi që ti edhe kishe dëshirë të më bashkohesh me të. Po. Unë ta nis me pjesën, domethënë që ti vetë si person, domethënë, duke u nisur nga eksperiencat e jote personale, po edhe shoqërisë apo të të afërme të familjes që mund të kesh. Çka të shqetëson më shumë, domethënë, cila është gjëja që të shqetëson më shumë fare në përditshmërinë tënde ose në jetën në përgjithësi dhe pastaj të kalojmë tek ato që janë më pak të rëndësishme. Okej, duke qenë se jemi tek tema e edukimit seksual, pra seksualiteti dhe që dashur pa dashur, ose më saktë mendoj se në Shqipëri lidhet shumë problematikat më tepër me femrat se sa me meshkujt. Dhe këtë e kam thënë dhe më përpara, edhe vazhdoj ta rithem që Kjo është pjesa më shqetësuese për mua, sepse bëhet një lloj diferencimi uh, midis dy gjinive, uh, për sa i përket uh, po lirshmërisë, po them, uh, seksuale apo të shprehjes së seksualitetit dhe gjithë edukimit seksual në në përgjithësi. Sepse um, shkon, njerëzit duhet të kuptojnë shoqëria jonë, më saktë, meqenëse po përqendrohemi këtu, duhet të kuptojmë që seksualiteti është pjesë e shëndetshme dhe e natyrshme e të qenit njeri. Kështu që uh, vazhdoj ta rithem që edukimi seksual, sidomos gjithëpërfshirës, është shumë i rëndësishëm sepse nuk përfshin vetëm uh, një marrëdhënie intime apo seksuale midis dy apo më shumë personave, po ka çështje tjera që uh, lidhen me edhe me marrëdhëniet emocionale dhe me aktivitetin seksual dhe me pjesën e e marrëdhënies me vete, ëh, që nga që nga pjesa e masturbimit. Po. Uh, lidhet me me riprodhimin, lidhet me shëndetin seksual, me kontrollin e lindjeve, i lindjeve, pra ka një gamë të gjerë çështjesh që përfshin edukimi seksual. Për këtë arsye është shumë i rëndësishëm edhe është i nevojshëm, mendoj unë. Kështu që mua kjo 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 gjë më shqetëson, duke qenë edhe uh, një vajzë në shoqërinë shqiptare, uh, pjesa e të të qenurit nuk po gjykuar se dashur pa dashur, pak nga pak vjen edhe nuk nuk e vret shumë shumë mendjen se çfarë thonë të tjerët, sidomos kur arrin të kesh një një njohje mbi veten apo mbi atë çka do, por në përgjithësi për gjitha vajzat edhe edhe gratë në Shqipëri. Mendoj se kjo është pjesa më shqetësuese. Normalisht, mendoj se kjo pjesa e paragjykimit nuk do ishte aq e fuqishme ose nuk do bënte të njëjtin dëm nëse personi do ishte më i edukuar vetë personalisht ose do kishte më shumë dijeni se çfarë kërkon nga vetja. Sa tani që kalon edhe koha, domethënë edhe edhe me moshën e të gjithave, unë tani për pak mbush 26 vjeç, domethënë edhe i vë re shumë gjëra si për meshkuj si për femra, ama ja se është deri diku e njëjta gjë që sa më shumë kohë kalon, sa më shumë e njeh veten, domethënë aq më shumë më pak përshtypje të bëjnë të gjithë opinionet se ça mund të thonë njerëzit. Në si që në fillim, edhe unë kur fillova podcastin në fillim thashë, oh, ti je budalla plak, ti s'ke ça bën, e kupton, ti fol me veten, bëj këtë, bëj atë. E kanë gjithmonë njerëzit atë tendencën, domethënë një skeptizëm të, të, shumë të theksuar, por që kur kalon te pjesa e seksualitetit pastaj domethënë është normalisht më më sensitive, vret më shumë të gjitha. Po seksualiteti që ti e thua domethënë që është i rëndësishëm, gjithë që edhe unë në rregull, domethënë nuk e ndaj të njëjtin mendim, po thjesht për ata që dëgjojnë është shumë mirë që edhe ta definojmë pak domethënë. Ça ça konsideron ti si seksualiteti një femre ose liria e seksualitetit ose shprehja e tij? Po, siç e thashë edhe pak më sipër, uh, për mua është pjesa e, e marrëdhënies që njeriu krijon në fillim me veten uh, dhe më pas me personin apo persona të tjerë. Pra, um, siç e thashë, është shumë shumë e natyrshme, pra si mund ta shpjegoj? Uh, nëse kemi parasysh, ja një shembull që më erdhi në mendje dhe mendoj se është mirë, domethënë që ta përdorim herë pas here pasi uh, e tregon shumë qartë uh, pjesën sepse është kaq e natyrshme dhe e nevojshme të flitet për të dhe më pas edhe të, të, të diskutohet dhe të jesh i hapur edhe të, të mos kesh asnjë lloj problemi për mënyrën se si se si e trajton. Ne kemi mësuar edhe në shkollë, po besoj se informacionet merren edhe nga interneti për piramidën e famshme të Maslow. Uh, nuk e mbaj mend mirë vitin, diku nga vitet 40-50, nuk, nuk, nuk e mbaj mend mirë, po është piramida e famshme e nevojave. Janë në pesë nevoj, pesë kategori më saktë nevojash, duke filluar nga ato më bazike deri tek maja e piramidës, që është vetërealizimi i njeriut. Pra, fillon tek um, nevojat më fizike, domethënë rreshti i parë, po them, i, i piramidës që është baza dhe përfshin uh, më shumë dhe këto janë nevojat fizike, siç është nevoja për ushqim, për ujë, për ajër. Edhe po. përfshihet edhe nevoja për seks. Pra, uh, kjo është nevoja bazë dhe kur flasim për nevojë mm, si term në vetvete është uh, si të thuash duhet patjetër të plotësohet, sepse është e nevojshme. Pra nuk është thjesht një dëshirë, por është nevojë. Dhe më pas është mm, rreshti i dytë, pra nevoja e sigurisë për të pasur një punë, për të pasur një rrogë, pra mm, për të për të për të pasur një lloj energjie për të lëvizur dhe për të vazhduar jetën. Është nevoja shoqërore për t'u përfshirë në një rreth shoqëror, është nevoja e pavarësisë, të njohësh pak më shumë nga vetja, të respektosh të tjerët, të jesh i pavarur emocionalisht, psikologjikisht e kështu me radhë, dhe më pas maja e piramidës që është vetërealizimi që njeriu ëm uh, një pjesë shumë e vogël mendoj e arrin vetërealizimin, por që ky është synimi për të arritur të nxjerrësh në pah ato vlera dhe virtyte që që njeriu ka. Gjithsesi, nga njëra anë edhe shyqyr që nuk e realizojnë të gjithë veten e tyre, si kush e di çfarë mund të dalin ndonjëherë, domethënë si. Edhe Xhaxhi Hitleri që e realizoi veten, por nuk ishte gjë e mirë për njerëzimin, kështu që. Unë mendoj se praktikisht e pamundur, po mund të bëhet një lloj përpjekje, domethënë se mendoj se njeriu mm, njeriu i qytetëruar ka si synim që të shkojë drejt përmirësimit dhe të nxjerrë në pah më të mirën që ka brenda vetes dhe lind si nevojë nëse ti ke plotësuar nevojat e mëposhtme dhe prandaj e solla si si shembull, domethënë se ti nuk mund të shkosh te vetërealizimi nëse je tu vdek për bukë, po them. Po. Ose domethënë nuk e mendon fare atë pjesën për të pasuruar atë gjendjen tënde shpirtërore e tjera me radhë, nëse nuk ke plotësuar disa nevoja bazë. Dhe këtu përfshihet edhe pjesa e e, e seksit. Tani unë nuk po them që ti patjetër duhet të kesh vetëm këtë nevojë të plotësuar, edhe e, e, e kam tepër në sensin që është krejt normale um, të flitet për këtë, sepse është një nevojë bazë e njeriut, për këtë arsye është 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 e natyrshme, domethënë është e pashmangshme që ti që ti duhet ta uh, duhet ta plotësosh dhe plotësimi apo edukimi në vetvete nuk vjen thjesht duke e praktikuar, ë, po vjen edhe uh, duke duke e folur, duke qenë i hapur, duke e, e, e përqafuar si uh, një pjesë tënde. Është mënyra se si shprehet njeriu. Kupton, është një ndër mënyrat se si njeriu shpreh veten. Kështu që për këtë mendoj se nuk diskutohet. Tashi, ë uh, si do ishte për për shembull për mendimin tënd të të mbajmë te pjesa që diskutuam edhe në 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 chat room, domethënë që në idealin tënd, cila është mënyra më e mirë? Thënë, normalisht ti do diskutosh nga ana nga pikëpamja e femrave, domethënë, por nëse ke edhe mendime edhe pse jo edhe nga pjesa e meshkujve, si mendon ti se mund të ishte edukimi seksual më i mirë në Shqipëri, domethënë, jo se ka tash edhe thjesht ta përmirëson, se ne pothuajse s'kemi fare, por si do doje ti domethënë, çfarë konsideron ti se do ishte një metodë shumë e mirë edhe shumë e shëndetshme për brezat që vijnë? Mm, tani, Ideja është që vazhdon, siç e kemi thënë më përpara, fatkeqësisht vazhdon të jetë tabu uh, pjesa e edukimit seksual, pjesa e seksualitetit në vetvete. Domethënë, shiko, ka qenë tabu para uh, dy shekujsh, më shumë se dy shekujsh, edhe pastaj lindi nevoja, në mos gaboj, momentin kur uh, ka pas një lloj shpërthimi të të SIDA sepse doja ta përmendi edhe edhe që parë që edhe ajo pjesa e shëndetshme e kujdesit, pjesa e kujdesit ndaj ndaj shëndetit që uh, që duhet të ketë njeriu për veten dhe prandaj uh, përfshihet edhe pjesa e edukimit seksual. Kështu që uh, filloi duke mos qenë tabu pjesa e edukimit nëpër shkolla si fillim apo edhe në familje, sepse ne akoma edhe në familje është është pak e vështirë të, jo pak e vështirë, por shumë e vështirë të diskutohet edhe pjesa më e madhe kam përshtypjen as nuk e flasim fare, përkundrazi e shmangin si temë. Normalisht. Uh, pothuajse të themi të drejtën tash, domethënë ti heqim dorë, është ka të bazike shqiptare, është pothuajse jo pothuajse pamundur, por nuk as nuk nuk bëhet fjalë fare të diskutohen këto gjëra. Jo, unë gjithmonë dua të kem atë shpresën që ka një përqindje të vogël që Ka, po përqindja më e vogël nuk e mund dot shumicën matematikore. Kështu. Derisa masa më e madhe kur del nga bankat e shkollës dhe gjimnazin akoma injorant se çfarë të bëjnë me penisin apo vaginën, e kupton ça ça kuptimi ka pse. Një person në 100 veta nuk është se do i mbledhi ata në një kult t'i tregojë atyre se çfarë kanë mësuar prindërit, e kupton? Nuk e kam. E kuptoj, po unë këtu desha dilja në fakt, duke qenë se ka kaq shumë kohë që për shumë vende të botës, ashtu siç nga ana tjetër ka dhe vende të tjera që janë uh, më të prapambetura, po them për, për këtë aspekt në lidhje me me Shqipërinë, sepse mendoj se ka një ndikim uh, shumë edhe feja, uh, ka ndikim uh, shumë edhe pjesa e, e, e kulturës, domethënë të të një vendi. Dhe uh, Duke pas parasysh faktin se duhet të dal tek pjesa pse ishte e nevojshme që të kishte um, një lloj um, programi, po themi, apo një lloj um, t'i t'i kushtohej një lloj rëndësie edukimit seksual, ka qenë pikërisht në në Amerikë, në momentin kur pati një lloj shpërthimi të të HIV AIDS, SIDA-s, sepse njerëzit nuk ishin nuk ishin të informuar rreth sëmundjeve seksualisht të transmetueshme dhe për këtë arsye ishte e nevojshme që të bëhej një lloj dhe, dhe të hidheshin hapat e parë, po themi, për për pjesën e edukimit seksual. Që siç thashë, në familje, në shoqëri, në shkolla, sepse shiko, është pjesa e edukimit formal, po themi, atij që merret nëpër shkolla dhe edukimit jo formal që e marrim nga shoqëria, nga rrjetet sociale apo nga rrethi familjar kur është e mundur. Dhe uh, janë bërë disa programe ndër vite që ka dalë në në konkluzionin që ka më tepër aspekte pozitive pjesa e edukimit seksual se sa negative, sepse një shoqëri konservatore, po themi, um, e, e quan pjesën e edukimit seksual si një lloj nxitje të rinjve uh, për të kryer seks në një moshë të hershme. Mirë, ajo është budallëk, ma mendje shumica që dëgjojnë podcastin, domethënë unë edhe ti bashkë dhe bashkëmoshatarët ata shumica nuk mendojnë ashtu, sepse ka një gjë të mirë që si edhe ajo epidemia atëherë HIV AIDS edhe çdo lloj krize nxjerr diçka është pozitive në anën që nxjerr gjithë ato boshllëqet që ka shoqëria, domethënë si në atë kohë që pretendojnë që ishin të gjithë engjëj edhe që nuk bëjnë asnjë gjë në momentin që e, erdhi një virus në në skenë e nxori në pah atë shoqërinë që nuk ishin vërtet ashtu siç mendonin se ishin, nuk ishin vërtet ata atë, atë engjëj që nuk përziheshin me asnjë gjë, sepse në qoftë se çdo njeri nuk do kryente marrëdhënie seksuale jashtë martese ose nuk do kryente marrëdhënie seksuale përpara martese, atëherë nuk do kishte asnjë lloj mënyre se si mund të shpërndahej një virus si HIV, apo do ishte çdo gjë e izoluar. Ai që do e kishte aq edhe nuk do nuk do shpërndahej më tej. Po e tregoi që nevoja siç e thatë përpara te piramida është gjithmonë, do të ka qenë edhe do të jetë për sa për sa të ketë njerëzim. Edhe normalisht unë ndaj të njëjtin mendim me ty te pjesa që duhet paraprirë këtyre gjëra. Aty ku do të merrja pak mendimin tënd, unë ishte një bashkëfolëse në në chat room që tha që që unë nuk e ndaj të njëjtin mendim, edhe doja të dija se çfarë mendimi ke ti për pjesën që duhet të fillojnë që nga klasa e parë, klasa e dytë, klasa e tretë, klasa e tretë më duket se tha, mos ta ekzagjeroj edhe unë. Unë te kjo pjesa më duken çik se ekzagjeruar, domethënë, unë jam i mendimit që shiko. Le të fillojmë nga gjimnazi, edhe në qoftë se funksionon në gjimnaz, të zbresim, pastaj klase 9, klase 8, klase 7, më poshtë te klasa e 6, unë nuk mendoj se ka nevojë. Por mbase ka argumente edhe të ndryshme, domethënë që duhet të ketë nevojë. Um, shiko, e para e herë deri diku në gjimnaze dhe pak tek shkolla nëntëvjeçare është një lloj forme edukimi. Tani nuk e di sa praktikohet, po si rregull uh, përfshihet lënda e edukimit seksual dhe në parim duhet të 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 zhvillohet. Por unë ndaj pak a shumë të njëjtin mendim me me vajzën që ka thënë, madje për mendimin tim në një moshë akoma më të hershme. ë uh, që do thotë se shiko, ideja është që fëmijët ë uh, arrijnë një lloj moshe uh, që fillojnë dhe e vënë re ndryshimin në fizikun e tyre edhe pse janë të vegjël, pra unë e di që për ty ose një pjesë tjetër që që po na dëgjon duke pasur parasysh veten, i duket pak ekzagjeruar kjo kjo pjesa se bëhet ai lloj krahasimi me veten se si jemi rritur ne dhe në moshën që kemi tani. Edhe na duken vërtet shumë të vegjël për për të për të folur mbi këto tema, por nuk është e thënë që neve fëmijëve duhet t'i afrohemi me uh, terma shkencor apo terma konkret apo fjalë të pakuptueshme për ta, për t'i uh, për të hedhur hapat e parë që ata të njohin seksualitetin e tyre, të dallojnë organet e tyre gjenitale, të njohin veten. Fillon ai procesi më pas um, kur ata prekin veten, pjesa e masturbimit, pjesa e pubertetit e tjera me radhë. Për këtë arsye unë mendoj që duhet të filloj nga familja, nga prindrit në një moshë akoma më të hershme se sa klasa e tretë. Pse jo nga klasa e parë? Pse jo para klasës së parë? Seriozisht. Unë un këtë mendim kam. Pra jo të shkoj shablon dhe direkt, pra mund mund të gjendet një një gjuhë e kuptueshme ose me hapa të vegjël, që më pas t'i kthehet dhe të bëhet e, e, e natyrshme kjo pjesa. Nuk e di se kush e tha herën e kaluar, mua më pëlqeu. Uh, si shembull, pjesa kur kur kemi qenë të vegjël, ku di unë, ja fëmija s'donte ose t'ia japim faqen xhaxhit, nuk e di se ç'tha diçka të tillë. Pra, unë mendoj se dhe dhe që nga kjo pjesa uh, e fëmijëve se kë duhet të përqafojnë ose kë jo, t'i mësojnë për pjesën që nëse uh, personi tjetër nuk do që ti t'i japësh një përqafim apo ta ta, ta puthësh në, në faqe, kur janë fëmijë të vegjël, domethënë ti duhet ta respektosh këtë gjë, domethënë të respektosh lirinë e tjetrit dhe nëse ti nuk ke dëshirë, si flas gjithmonë si një fëmijë në një moshë të vogël, nëse ti nuk ke dëshirë që dikush të të afrohet apo të të prek apo të të puth, uh, qoftë edhe sigurisht në formë shoqërore, atëherë ti mos e prano, domethënë të respektosh dhe atë hapësirën tënde fizike, më pas emocionale. Shiko, me respekt te kjo pjesa domethënë unë ndaj një mendim shumë ndryshe. Se për për unë jam një dashamirës i Jordan Peterson, që është një psikolog klinik, domethënë që edhe ka folur shumë për pjesën e rritjes së fëmijëve të gjitha. Dhe te pjesa që e, nuk duhet ta afrosh një fëmijë vetëm sepse fëmija është pak grindavec dhe nuk do, nga që nuk të shumica e fëmijëve nuk afrohen se nuk të njohin, domethënë, nuk është edhe pjesa që ka qenë gjatë, mua më duket pak se është ekzagjeruar se ti po e mundon fëmijën ta fusësh në atë rrethin tënd familjar, se funda fundit po flasim për familje të shëndetshme, se nuk po flasim për mostra, se mostra ka gjithmonë. Ë gjaku është gjak në pjesën që ai është xhaxhai jot, domethënë, është unë marr shembullin tim, marr një shembull shumë sensitiv për shembull tani që unë jam xhaxha për herë të parë, vëllai im ka një djalë të vogël, Edhe normalisht nga që jam në Berlin edhe nuk jam në Tiranë, domethënë, më bie rasti të takoj shumë herë më rrallë se sa e motra e nusës së vëllait tim. Ai normalisht i qesh më shumë asaj është ka një marrëdhënie shumë të afërt, por edhe nuk do e ketë të njëjtën gjë me mua dhe ajo është e kondicionuar në këtë rast sepse unë jam edhe më larg, domethënë aty do i duhet të bëj më shumë punë për të prezantuar xhaxhain e vet dhe fëmijën e të gjitha. Po, te pjesa që në qoftë se ai nuk do, domethënë unë duhet të respektoj atë të atij, është Po nuk e kisha, nuk doja të ndërprisja në fakt, por nuk e kisha për, për këtë specifikisht, e kisha më tepër në marrëdhënien e fëmijëve me njëri tjetrin. Pra që fillojnë që në vegjëli këto lloj marrëdhëniesh dhe uh, respektimi i hapësirës tënde me me të tjerëve. Domethënë, ëm um, siç është e zëm pjesa, vjen vajza e vogël duke qarë, edhe thot që më ka më ka gjujt ai djali ose më shtyu ai djali, nuk e di, në momentin që kanë qenë duke luajtur. Edhe është është e gabuar sipas po themi disa psikologëve, është e gabuar që nëna t'i thoj uh, vajzës së vet të vogël që arsyeja pse ai e bën këtë është sepse um, he has a crush on you, domethënë ka, ka një lloj tërheqje ndaj teje, ai të ka qejf ty. Edhe në mendjen e fëmijës, uh, automatikisht um, mbillet ajo pjesa që me anë të dhunës, në thonjza, pra të asaj asaj pjesës që ai e shtyn apo e rrëzon për tokë, do thotë që ai në vërtet e do. Dhe kjo gradualisht rritet dhe përkthehet në pjesën që kush të rreh të do me pak fjalë që është Se ajo është dalli që kemi në pjesën unë nuk e kam hasur në plaka, të them të drejtën domethënë në pjesën që në qoftë se një fëmijë bën diçka të tillë, nuk është se kam hasur. Zakonisht prindërit janë goxha shumë territorial në pjesën ku fëmia e tyre dëmtohet, ata bile fillojnë hakaren që o ç'ne fëmia jot i, i bie më qafë fëmijës tim, domethënë. Nuk e di se sa mbase është nga që pjesa që edhe mund të mos kemi informacion, domethënë, po me me aq sa di unë, domethënë nuk Solla, solla, thjesht solla si një, si një shembull që e, e kam lexuar dhe e kam hasur, më tepër për të treguar se sa ndikon uh, pjesa apo se si mund të merret informacioni, gjithmonë sipas mendimit tim, nga fëmijët e vegjël, pra mund të merret pjesa e, e mund të merret ana e gabuar e asaj çka ne vërtet duam të arrijmë t'i japim fëmijës, domethënë. Edhe për këtë arsye është e rëndësishme që të të jemi të kujdesshëm, Tani nuk e di se unë po flas teorinë, unë s'kam fëmijë për veten, edhe nuk nuk di se si uh, mund të jetë konkretisht apo në praktikë, por që uh, ideja është që fillojnë që të vegjël dhe unë prandaj jam pro pjesës që edhe për këtë për këtë aspekt, për pjesën e edukimit seksual të të filloj uh, nga familja në moshë më të hershme nga nga ç'e the ti. Gjithmonë siç e thash brenda pjesës me një fjalor më të zbutur, me hapa të vegjël, um, që më pas t'i vi pak më natyrshëm dhe jo si shablon direkt, ti nuk e marr asnjë lloj informacioni ose e ke marrë të tërthort kështu nga nga shoqëria apo nga rrjetet sociale, uh, dhe më pas të vjen si shablon në, në pjesën kur je adoleshente e në vitet në vazhdim. Nuk e di, po. Po të ec një parabol te kjo pjesa domethënë, se mua kjo pjesa më intereson shumë. Si? Do do të di ku një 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 parabol te kjo te kjo temë që jemi domethënë, sepse e kam një interes specifik te kjo. Personi që përmendi pjesën e klasës të deri në fundit tha që edhe për ti këtë ne e bëjmë sepse i mbron fëmijët sepse edhe fëmijët e dinë se çfarë është organi i tyre gjenitale dhe nuk do të lënë një të po. huaj. Po. Mua kjo më duket tash një metodë që s'kemi çfarë t'i bëjmë gomarit edhe t'i biem samarit. Me fjalën që nuk kemi çfarë t'i bëjmë atij pedofilit, atij plerës, domethënë që abuzon fëmijëve, edhe hajde tani të mësojmë fëmijëve. Për mendimin tim, po vazhdoj akoma të kem mund. Kjo është shiko, unë mendoj se është një formë parandaluese, domethënë mendoj se nuk ka asgjë të keqe. Nuk është vetëm atë. Po, për mendimin tim nuk është se ka ndonjë gjë të keqe, po nuk mund t'i bjeri barra fëmijës. Fëmija është në jo. shumë pa domethënë, nuk mund t'i bjeri barra fëmijës të mbrohet fëmija nga një person që është llumbi i shoqërisë, e kupton? Jo, jo, absolutisht, shiko. Pjesa e pedofilisë është e, e, e dënueshme dhe kjo nuk diskutohet, domethënë nuk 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 mendoj se e ka thënë në aspektin që i bie barra fëmijës. Unë mendoj se kjo është një një aspekt i vogël ose një ndihmesë uh, e vogël ose e madhe që mund ta parandaloj kë, këtë pjesë, domethënë, sepse uh, tani mua më vijnë ndërmend shumë shembuj, më saktë skenare në kokën time se si mund të ndodhë një situatë e tillë që mund të parandalohet që mbase personi që është pedofil nuk do hyjë direkt në aksion, po themi dhe nëse fëmija e, e shpreh tek nëna e vet se çfarë mund t'i ketë ndodhur një lloj episodi që janë shenja të pedofilisë, apo me anë të një vizatimi që zakonisht shprehen fëmijët, kjo vërtet mund mund, mund ta mund ta angazhojë nënën, mund të angazhojë rast në rast i tillë, domethënë. Për këtë arsye mendoj se e, e ka thënë më tepër. Jo se i bie barra fëmijës, pra është është e njëjta gjë si të thuash me pjesën e përdhunimeve që e kishte fajin vajza se ishte vesh me të shkurtra. Domethënë po, është tani te kjo pjesa se kjo përmend herën e fundit. Tani ti vetë si person, sa mendon se kjo vazhdon akoma? Se unë personalisht në rrethin tim shoqëror, edhe të ngushtë, edhe pak më të gjerë që quhen miq, nuk janë se janë shumë të ngushtë, domethënë. Nuk kam hasur asnjë njeri që të thojë në një rast përdhunimi që e ka pasur fajin vajza një, edhe në edhe në rastet e përdhunimit që kam që kanë ndodhur më përpara në Shqipëri, ato janë bërë shumë të buj, bujshme, shoqëria i ka dënuar, janë bërë protesta, pavarësisht se për mendimin tim ishin protesta varilisht pa asnjë lloj kuptimi, po janë kanë kanë pasur ka pasur nisma shoqërore. Shoqëria nuk e ka pranuar si gjë. Nuk në as, unë nuk kam një unë kam dëgjuar në një zë që të thojë që oh, kjo gjëja që i ndodhi kësaj vajzës, domethënë, e kishte fajin mm. vet. Seriozisht nuk e ke dëgjuar asnjëherë këtë këtë gjë? Nuk e di sa vite ke ti në Berlin. Unë kam 7 vite në Berlin. Ah, okay, mirë. Po prapë, edhe pse ke 7 vite, nuk e di. Unë e kam dëgjuar edhe vazhdoj ta dëgjoj, e shoh nëpër komente, e shoh edhe kur flasim. Mua më duket shumë e zakonshme që të thuhet dhe aspak normale që të thuhet kjo gjë. Që të po. përmendet pjesa e veshjes. Shiko, më kujtove një një video, nëse mund ta shpjegoj në në përgjithësi. Një video që kanë bërë në Amerikë, në mos gaboj, ka qenë tepër si një lloj video feministe, një lloj sensibilizimi që veshja nuk ka asnjë lloj rëndësie dhe një lloj skenari se çfarë efekti do kishte nëse vërtet veshja um, do tregonte se çfarë ne po kërkojmë. Pra, ishin dy djem që shkuan në një uh, në një bar që shërbenin tre vajza dhe por gjatë kohës që vajzat po i përgatisnin porosinë aty te banaku, kanë një revistë në dorë dhe tek revista në mos gaboj se nuk e mbaj mend mirë, po po lexonin një lajm që ka qenë një vajzë e ngacmuar seksualisht më duket në ambientin e punës dhe në bisedë sipër me njëri tjetrin u shpreh njëri prej tyre që e po shiko ç'ka veshur normalisht ajo po e kërkon atë gjë. She's asking for it. Dhe nuk e di a e ke parë, po që në mendjen e, e gocave që po shërbenin në këto momente, uh, vihet një lloj skenari se si do ishte nëse ato do kërkonin në në bazë të veshjes uh, diçka dhe e para që shkon e veshur zyrtarisht në një um, në një kompani dhe futet në konferencë atje e veshur zyrtarisht dhe thotë që kërkoj një ngritje në detyrë. Dhe i thot I thot ai shefi gjithë habitur që ti nuk punon fare këtu, si mund të kërkosh ngritje në detyrë. Po pse nuk e sheh veshjen time? I'm asking for it. Dhe kështu vazhdon edhe vajza tjetër, pra uh, si do ishte nëse vërtet do kishte kaq shumë rëndësi veshja. Pra thjesht me anë të veshjes ti e di se çfarë mesazhi po jep edhe çfarë çfarë je duke kërkuar. Prandaj është totalisht budallik edhe mua më po më bën shumë çudi që ti nuk e ke dëgjuar apo nuk e ke hasur, por që unë e has shpesh edhe fatkeqësisht vazhdojmë ta po, ta kërkojmë. Normalisht, po, prandaj të kam ty këtu edhe nuk kam një nga çunat, se ideja është që duhet duhet të dëgjoj gjëra që unë nuk i di sepse unë unë si mashkull edhe nuk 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 i shikoj shpesh këto gjëra, domethënë edhe shumë biseda për shembull shumë poste që mund të krijohen, domethënë në grupe si atje ku jemi ne apo si në grupe të tjera. Unë nuk i ndjek, se nuk e kam kohën, të them të them të drejtën, domethënë unë thjesht në kur del diçka që është vërtet shumë e madhe, mund ta shikoj si post, domethënë mund të shikoj ato highlights që i nxjerr automatikisht Facebooku apo Twitteri dhe aq është, domethënë vërtet nuk po, merret pjesë. Po, nuk është vetëm tek pjesa e virtualitetit, ë. Shiko, janë edhe nëse mund të kuptosh apo të lexosh mes rreshtave, edhe kur je duke biseduar me një grup shoqëror, mbase nuk e thon kaq troç apo kaq shablon, por nënkupto, nënkuptohet diçka e tillë. Edhe këtu është ajo pjesa që më vjen shumë keq, sepse në momentin që nënkuptohet do lindi të paktën unë do reagoj për veten, ashtu siç kam reaguar, edhe do do dalim pastaj tek pjesa që vërtet paska ka këtë lloj mendimi që ndikon veshja që e ka kërkuar vet, që ka provokuar vet, që e ka që e ka fajin vajza. Domethënë është gjithmonë uh, si tabel qitje. Të paktën është të paktën është e qartë, domethënë që unë ma mendja se shumica e dëgjuesve që kam unë ata pak që kam. Domethënë janë në mendimin tim që të, në qoftë se ka tipa që komentojnë kështu, domethënë janë full of shit, domethënë normalisht se shfaje, se se nuk çap çap nuk nuk ka asnjë lloj arsyetimi, nuk ka asnjë asnjë lloj argumenti që mund të thojë që oh ajo bëri këtë dhe meriton. Asnjë lloj robi nuk e meriton atë në qoftë se nuk e do vetë. Dhe aty nuk unë nuk mendoj se ka shumë pjesë diskutimi tek këto, sepse shife si e shikoj unë nga ana ime. Ata persona që mendojnë ashtu, domethënë, janë far gone, po tonë, ata janë goxha mostra në karakter, domethënë, nuk është se mund të ndryshojnë më. Edhe unë nuk dua të humbas kohën duke ndryshuar ata. Thjesht është ideja që ta bisedojmë për ata që të ku dëgjon një person që mund t'ia thojë një shokut vet që mund të ketë fëmijë që të bëjë diçka më ndryshe në të ardhmen, domethënë. Po në qoftë se ka persona që me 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 sa po thua ti paska shumë, dhe mua më vjen keq. Vërtet më vjen shumë keq që paska akoma persona që mendojnë se mënyra se si ajo ishte veshur ajo po kërkonte të përdhunojë. Absurditet, absurditet skaje. Por që shif, ai është llum shoqërie, kupton? Edhe për mendimin tim ne nuk kemi nevojë të harxhojmë kohën me atë lloj llumi, përveç se duhet të ndjeki çdo person që është edhe këtë do të tregoj edhe diçka edhe në lidhje me këtë pjesën, domethënë që ti do të çuditesh shumë. Po pak më vonë. Ah. Në çdo lloj abuzimi, domethënë është diçka shumë e thjeshtë, domethënë. Unë e di shumë mirë, domethënë që është shumë e vështirë, sidomos për personat që janë të abuzuar të dalin shpesh, sepse do kenë atë pjesën shoqëria, o ja kjo e përdhunuara, o ja kjo ashtu, kjo ashtu. Po thjesht për atë kënaqësinë vetjake, për të arritur atë satisfaksionin, domethënë që unë mua më ndodhi kjo gjë e keqe që më ndodhi, duhet të ndërmarrin aksion, duhet të tregojnë një prindi, të tregojnë një të afërmi ose pse jo një shoku, një shoqe që ata besojnë. Në rastin më optimal duhet të shkojnë direkt në polici. Por ne e dimë që ajo nuk ndodh, kështu që të paktën duhet t'ia shprehin dikush që të ketë një lloj kthimi mbrapa, të ketë një lloj retaliation që ata persona që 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 bëjnë nga këto makabritete mos të jenë me duar të lara në fund, sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Dhe prap, uh, Leon dalim tek uh, pjesa që sa lidhet e gjitha kjo, kjo pjesë që që po flisim në lidhje me pedofilinë apo me përdhunimin, sa lidhet me pjesën e edukimit seksual. Sa i rëndësishme. Me lidhet 100%, aty ke 100% të drejtë. Unë jam me ty tek kjo pjesa. Lidhet. Kjo është e vetmja gjë që dua unë ta fillojmë atë edukimin seksual, domethënë dhe çfarë është vërteta. Edhe pjesa e dytë pastaj më vonë që është mënyra se si krijohen marrëdhëniet sot e kësaj dite me adoleshentëve, po ajo është për të thelluar akoma më shumë, domethënë. Po që më duket të ta them të shumë meqë e përmenda. Një nga personat që ne konsumojmë këtu është nga Britania e Madhe, nga nga Mbretëria e Bashkuar, domethënë edhe. Ka probleme në familjen e vet dhe një natë, mbasi edhe kishin pirë, që edhe fillon robi edhe lëshon gojën edhe thot vërtet çfarë mendon, edhe arriti në një pjesë që oh, e, pse nuk është normale që burri të godasi gruan, edhe ne normalisht dy shqiptarë në atë grupin prej 5 vetash ishim, domethënë u shokuam një moment. Sepse në ashtu si jemi rritur ne të dy, për shembull, edhe si që shikojmë si reagojnë njerëzit, domethënë të paktën me atë anën që shikojmë ne, se pas kemi edhe këtë anën tjetër që ne nuk e shohim. Por ne ishim domethënë që what the fuck, sa herë që ndodh diçka e tillë një një në, në lagje ose në qytet, domethënë ai lloj burri që bën atë atë gjë pështiret nga e gjithë shoqëria, është burr i dobët. Ë, nuk e di. Ne unë e dënoj personalisht shumë si fakt, domethënë familja ime më ka rritur në atë mënyrë dhe familja ime e dënon shumë si fakt, unë s'e kam përjetuar asnjëherë në 18 vite që kam qenë në atë shtëpi. Edhe më, më duk shumë absurde, domethënë që një person i lindur rritur me të dy prindrit e, që janë britanik, me që kishte atë lloj problemi në familje, thoshte që nga 10 shokë që mund të kem unë, thoshte 8 persona e kanë problemin e tillë në familje që burri pi rreh gruan ose mund të jetë depresiv ose mund të jetë gambling, domethënë dhe rreh gruan edhe është gjë shumë e keqe, thoshte, po është gjë normale që ndodh. Domethënë, unë aty e humba toruan fare, domethënë se nga mënyra se si ajo e pranonte që është çdo një gjë e madhe që ndodh, nga një shtet si Britania e Madhe që ne marrim si shembull, siç marrim Gjermaninë apo dhe Amerikën, domethënë ishte absurditet në skaje fare. Tani që ta kuptoj, ky personi e quante normale, pra e kishte vet mendimin që është diçka normale, apo e tregoi si fenomen që ndodh normalisht uh, në 8 ndër 10 familje në në Britani. Pra i vetë e konsideron si normale. normale. Klara kishte për zotin e kishte si normale, ishte me lot në sy. E ishte oh, e, as if it is not normal for uh, men to beat a woman. E kupton ishte në ç'po thua mi? Që bim bim rregull ti. Që u bëm ne aty feminist. Pavarësisht se unë e urej si fjalë, se nuk nuk më pëlqen këto labeling, domethënë, po që dolëm ne ata të mirë të Perëndisë. Domethënë ne që na nuk na kanë qejf edhe që nuk na lënë me asnjë vend. Se jemi shqiptarë. Domethënë dolëm ne të mirë të dynjas aty për ato 10 minuta që zgjati kjo diskutimi, domethënë, se është Shiko, po ta mendosh vërtet, domethënë ashtu siç jemi rritur ne, domethënë të shikojmë gjithmonë për jashtë për gjitha, është një çikë e frikshme, ta dëgjosh nga një person që ti do doje të kishe lindur në atë vend deri në një farë pike gjithmonë. Po. Të dëgjosh të thojë diçka të tillë, domethënë vërtet të vret, apo. Po mendoj se vjen fiks prej faktit që e, e, e kishte e ka të pranishme vetë në familje, pra është një problematikë që e ka dhe ai është rritur me atë lloj fryme. Normalisht, po problemi nuk e ki, nuk ishte aty unë, atë e kuptoj unë atë pjesë. Normalisht ajo do ishte fëmijë atë kohë kur ndodhte, s'kishte çfarë t'i bënte, po kur ajo thotë që jo, po jo vetëm unë, po edhe 8 nga 10 shokët e mi, domethënë edhe çdo çdo njeri është okay, thit, asnjëri nuk shkon në polici të denoncoj burrat e tyre, janë gra, gra të emancipuara. Ajo lëvizja për të drejtat e grave në Angli ka lindur. Ja, a mes vendet janë atje, sot e kësaj dite ku ka dhunë në familje, ata nuk e denoncojnë. Unë nuk kuptoj pse nuk e denoncojnë. Ku qëndron problemi, për pse duhet të për, përmbahesh në këtë lloj tema të tilla? Po, shiko, mendoj jo për t'ia justifikuar absolutisht, po mendoj se ndikojnë shumë faktorë, edhe nëse më tepër se nuk kam ndonjë informacion në lidhje me shoqëritë britanike apo europiane në në, në përgjithësi, po shoqërinë tonë tonë ndikon shumë faktor social, faktori ekonomik, sidomos uh, pjesa e, siç e kam thënë përpara, pjesa e nderit familjes, ndikojnë shumë fëmijët, po ku t'i lë fëmijët, pjesa që kryesisht ndodh që gratë të mund të jenë të papuna. Edhe sigurisht që ka pasur një lloj ndryshimi sepse në vitet e fundit numri i divorceve në Shqipëri është rritur. Me, me sa kam lexuar të paktën. Për herë pak fare një të shkurtër, unë kam bërë monologun atë të dyta të tretë, nuk e mbaj mend mirë se kam bërë, e kam e, titulluar Sfungjeri në parabulën që ne jemi sfungjeri i Europës, e marrim vetëm atë pisllëkun, siç merr sfungjeri kur fshin atë pjatën, edhe i lëm të gjitha të mirat që ka, i lëm atë pastërtinë ja lëm pjatës edhe ne marrim të gjitha budalliqet, edhe divorcin, edhe të gjithë, lloj lloj budalliku marrim ne, por ne nuk marrim ato baza që duhet. Që po, në raste të tilla divorci është i nevojshëm. Ti nuk mund nuk mund të pretendosh domethënë që është normale që uh, një vajzë apo një grua të të rri me bashkëshortin e vet pasi ndodh një skenar i tillë që ka një një dhunë nga ana e bashkëshortit. Edhe sigurisht që është i nevojshëm pjesa e divorcit, por kjo vjen edhe nga pjesa që kanë filluar gradualisht nga pak. uh, vajzat të bëhen më të pavarura, domethënë të kenë pozicione pune më të pavarura ekonomikisht edhe më pas uh, të vijë ajo pjesa që të jenë të pavarura edhe emocionalisht apo apo psikologjikisht nga familja apo të kenë një lloj edukimi apo vetëvlerësimi për veten që të të, të mos e dëgjojnë shumë opinionin publik edhe të, të marrin atë rrugën që është më e mirë për të se është sigurisht është pjesa më është zgjidhja më e mirë pjesa e divorcit se sa të rrish në një marrëdhënie toksike dhe të dhunshme ose diskutoj fare. Kështu që për mua kjo pjesa e divorcit në këtë rast është më se i nevojshëm. Si Nuk diskutohet, po mua di se shiko, si mashkull, un jam goxha goxha qendror nga anët e mia politike, domethënë, dhe kam shpjeguar edhe në edhe në chat room edhe në podcastin e fundit ish me cunat, domethënë, të pjesë jam jam i djathtë nga pjesa ekonomike dhe jam i majtë nga pjesa shoqërore dhe më bën goxha qendror, domethënë, po pjesa është që E di çfarë më shqetëson mua fakti që ë ka shumë raste ose mund të jenë pak, po mbase më duken mua sikur janë shumë, që një çift nga që nuk ka atë pjekurinë për të zgjidhur ato probleme të vogla minore apo një krizë në mesit të jetës apo diçka tjetër, domethënë, që ndahen edhe nga ana tjetër këta persona që përjetojnë dhunë etj etj nuk ndahen. E kupton? Kjo për mua është e papranueshme, se këta persona që duhet ndahen sepse është marrëdhënie toksike në në definicion ku ka kur ka dhim dhunë familjare. Si çfarë shembulli po jep fëmijës, ti po rrit fëmijën në një në në një ambient hostil. Këta nuk ndahen. Kurse këta të tjerë që nuk duhet të ndahen në asnjë lloj mënyre sepse ajo është një thjesht ku dëgjon një një menopauzë ose është një krizë identiteti e një mashkullit në atë pjesë periudhë që thjesht duhet ta kalojë të të mbajë fëmijën. Ata ndahen, e kupton kjo këto mua kjo më shqetëson shumë si pjesë, e kupton? Se është rritur, siç e the ti, është rritur jashtëzakonisht shumë numri. Edhe un kam qenë krenar kur kam ardhur këtu për pjesën se sa të shëndetshme i kemi pasur familjet. Nuk i kemi pasur perfekt, nuk diskutohet, se probleme ka të gjithë shoqëria, nuk nuk ka asnjë lloj shoqërie perfekte. Po nga pjesa e familjes në përgjithësi me të metat që kemi, gjithmonë me të metat, pa dashur të themi se jemi perfekt dhe i respektojmë të gjithë, të paktën kemi pasur familjen. Edhe as atë s'e kemi më tash. Se ne nuk është se arritëm të të zgjidhim çdo lloj problemi mes meshkujve dhe femrave, fëmijëve dhe, dhe adultëve, edhe pastaj u fillua edhe edhe ra kjo pjesa e familjeve të bashkuara. Ne nuk kemi bërë as njërën as tjetrën. Jemi në jemi në në, në, në zhytje totale. Nëse unë nuk do e shifja kaq në ekstrem me thënë drejtën, se s'e di, mendoj se është edhe në varësi të familjes apo kushteve që kanë gjithsecili, kur them kushtet përfshihet edhe rrethanat, kanë fëmijë, s'kanë fëmijë, a janë të dy të punësuar, sepse këta faktorë kanë qenë edhe do mbeten kryesorët pse funksionon apo nuk funksionon një marrëdhënie, pra të mos mos mendojmë pralla tani se nuk jemi as të vegjël që mjafton vetëm dashuria edhe jo, jo. dashuria është thriller. S'ka. Çdo gjë është jetë merr, çdo gjë është kompromis, është çdo gjë për të rritur bashkë. Dashuri merr e hidhen kosh, dashuria 3 ditësh. E mirë, okay, dhe, dhe këtë nuk e pranoj dot, nuk dua, domethënë ta pranoj. Po që e, e kam në aspektin që mbase për pyetjen apo për atë që ti po tregohesh i çuditur, mbase ndahen uh, persona që nuk kanë dhunë, po mund të kenë problematika të tjera që nuk duan uh, që të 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 agravojnë edhe të të degradojnë edhe të bëhen më keq edhe thjesht e kanë mundësinë tashmë për uh, thjesht për t'u shkëputur, kanë mundësi zgjedhje, kanë mundësi për njohje të reja, kanë mundësi për një rifillim të ri, sidomos nëse nuk kanë as fëmijë edhe uh, për këtë arsye ekziston divorci dhe nga ana tjetër personat uh, ose ato uh, familjet ku ku ekziston dhuna mund të jenë në rrethana komplet të tjera, uh, të cilat nuk i kanë të tilla kushte dhe nuk e kanë mundësinë për t'u ndarë, e kanë edhe frikën uh, si nga shoqëria, si nga familja, nga mentaliteti në përgjithësi edhe Pra, mendoj se ndryshojnë, pra, në përgjithësi mund të jenë këto dy lloj tipologjish, uh, pse ndahen më tepër ata që nuk kanë dhunë, po themi në familje, por që kanë problematika tjera. Kështu që Mirë, gjithsesi se ne kaluam në një asnjëri nga ne nuk është në në në, në një martesë tash, domethënë edhe po më duket se po kalojmë pak nga tema. Unë dua të shfrytëzoj të meqë të kam sot domethënë në maksimum në pjesën që Dua ta fokusojmë çik më shumë këtë pjesën e dytë, domethënë tek te femra si gjë, domethënë, sepse nuk e di, për shembull, ndonjëherë domethënë unë kam disa ide të mia, domethënë se si e jetoj unë jetën dhe çfarë kërkoj unë nga një partnere ime e ardhshme, domethënë, por që për ditë shohim trende të ndryshme, ide të ndryshme, ë edhe s'e di, domethënë. Si, çfarë, domethënë çfarë është ditë, domethënë se dua ta kuptoj më tepër këtë pjesën se si e shef ti apo çfarë po kërkon ti apo cilat janë ato pikëpyetjet e tua në lidhje me emancipimin ose jo të femrës në këtë rast. Domethënë Shiko, për mua, shik, unë nuk kam këto e, fjalët neoliberale ka qenë të mira në, në para para se ne të lindim. Kjo është mendimi im personal, mund të jem dhe gabim, nuk është se i di të gjitha. Po para se unë të isha lindur, domethënë këto emancipimi i femrës apo feminizmi ka qenë diçka që ka qenë vërtet pozitive. Edhe në qoftë se rikthehemi tek ato ide, unë janë të njëjtat ide që unë unë i suportoj edhe sot. Kurse sot me këto trende që po shikon, domethënë me të gjitha ato që qarkullojnë nga rrjetet sociale, që duket haptazi që të ndryshe informacione e, konsumoj unë, ndryshe informacione konsumon ti sepse është ai algoritmi që të ushqen mm -hmm. atë lloj informacioni që të bën ty të reagosh më shumë. Por që këto ide, mënyra kjo, këto rrymat e, e radikalizimit dhe këto përçarjes në mes shoqërisë, domethënë, mua nuk më pëlqejnë fare në asnjë lloj mënyre. Një ajo pjesa që u tha dhe herën e kaluar që çdo njeri normal mund të jetë feminist, unë mendoj që një person që thotë që çdo njeri, pavarësisht se çfarë jeti, do të jetë feminist, për mendimin tim gjithmonë, nuk ka lexuar mjaftueshëm nga pjesa e sociologjisë së njeriut dhe nga pjesa e filozofisë, sepse për të qenë një njeri i denjë, për të respektuar një femër, për të mos përdhunuar, për të rritur fëmijë të denjë, nuk do të jesh feminist o plak, do të jesh njeri i denjë, do të jesh jo, nuk më mend, nuk humanist. Nuk mund të kem thënë këtë dhe nuk nuk e kam jo, thënë. Jo ti, jo ti, po prandaj unë nuk do dua të përmend emra tash se e kupton, nuk e di ato. Aha, jo, mendova se më the që ah, okay, jo. Jo, jo, po thjesht po diskutoj në përgjithësi, se ta diskutojmë bashkë që çfarë mendimi ke, çfarë mendimi ke ti, domethënë, normalisht nuk kam të drejtë të përmend asnjë emër të personave që ishin në chat room sepse po, po. Do i përmend në një pjesë tjetër kur ata të pranojnë të hyjnë në podcast, normalisht atëherë do ja përmend emrin. Por që ideja që të hidhen fjalë të tilla, domethënë është shumë absurde për mendimin tim, sepse ne unë shikoj gjërat dhe nga një këndvështrim më tjetër se ç'i shikon çdo njeri tjetër. Unë nuk besoj fare me të gjitha ato broçkullat e feminizmit që thon tash, apo ku dëgjon pay gap apo vështirësitë në jetë kështu. Ka vështirësi për femrat më shumë se sa për meshkujt, po, po janë biologjike, E biologjike se janë nuk janë të zgjuar as pak, nuk ka lidhje fare me atë biologjike sepse kanë ë preokupime të tjera në jetë. Kanë perioda që i ndikojnë direkt ë, humorin edhe produktivitetin në punë, kanë do krijojnë pa nesër pas nesër një lidhje, problemet në lidhje i përjetojnë më keq se si i përjeton një mashkull, kanë do jenë nesër pas nesër në qoftë se ato kanë dëshirë do jenë shtatzëna, duhet marrin leje, do do kenë, e kupton? Prandaj është më e vështirë. Po mua unë nuk e besoj që në një shoqëri si këtu, aty në Shqipëri mbase është e vështirë. Nuk diskutohet. Ka është ekziston paragjykimi. Por kur e diskutojmë për bare apo nëpërmjet të këtyre kolegëve në një vend si Gjermania apo Belgjika apo apo Britania, si po flisim për bare, thonë që ne kemi më të vështirë sepse vetëm sepse jemi femra, më duket absurde, sepse unë shikoj të kundërtën e kësaj. Ha, çfarë shef ti? Ta shpjegoj pastaj, si e mendoj. Ja, unë shoh se me gocën që po bëja muhabet çfarë, domethënë kur në në të tjera përveç të janë të seksualitetit, tha që është shumë është ka një lloj stigme për femrat që punojnë në IT. Domethënë mm -hmm. që femrat që punojnë në IT janë kur kur shkojnë të punojnë kishte një shoqe kjo domethënë që punonte dhe kishte ata burra 45-50 vjeçar domethënë që kur vinë atje i, i cënohej egoja atyre që pse kjo dinte ta bënte atë gjë dhe kjo s'bëhej. Edhe unë po. kisha një argument shumë të thjeshtë tash. Shiko. Mm. Në qoftë se ky personi që ky shoku ose shoqja shoqja jote në këtë rast është e aftë, domethënë, respekti edhe vendi jot në shoqëri nuk të bie nga qielli. Unë kur kam ardhur këtu, edhe kur kam filluar punë para 3 vitesh në profesionin tim, të gjithë ishin ose ti je i ri, ose ti je i huaj, nuk e nuk e di terminologjinë mirë, nuk e di gjuhën mirë. Unë i bëja ato detyra që më jepnin ata, i ke 3 ditë kohë thashë për të bërë. Unë e mbaroja për 6 orë ata ja jepja. Oh, po ç'ne ti që e mbarove këtë, këtë kjo nuk duhet të bëhej për kaq shpejt. Shikoje prapë. Pa e parë fare më, më thoshte shikoje prapë. Edhe mm -hmm. një herë, dy herë, tre herë. Aman në, në krye të 7 muajve e, e zura vendin tim unë. Donin të mbaronin punë, thoshe o zotëri me Blon Asanin, jepi këtë detyrën edhe ta nxjerr ai si duash. Ajo ku dua të dal unë është që Nuk është e vështirë vetëm për femrat, është e vështirë për çdo kënd. Nëse ti je në një ambient të huaj, je në një ambient që është në atë lloj faze, që është i dominuar nga ai lloj brezi, domethënë, nuk ka rëndësi fare ti se çfarë ke mes këmbëve, e kupton? Është për të gjithë njësoj e vështirë për të hyrë për atë. Jo. Unë do thoja që nëse mund të shtoj diçka te kjo pjesa, që përveç gjithë këtyre vështirësive që ti ke kaluar, në rastin e një vajze, do i shtohet dhe pjesa që është kjo ideja që kjo është një punë që e bëjnë meshkujt. Qoftë IT, qoftë po them për ndërtim, qoftë për çfarëdo lloj pune që uh, cilësohet si mashkullore në thonjza. Kështu që janë këto vështirësi bashkë me këtë pjesën tjetër dhe këtë nuk e mohon dot. Edhe unë jo, kam rast. Mohojmë po ti, ai e mohon dot pjesën që në një jo jo inxhinier ndërtimi si puna ime. Po punëtor ndërtimi, ti mendon se performanca e një mashkulli është e njëjtë me performancën e një femre në, në një kantier ndërtimi? Jo, nuk po them, jo, jo, nuk po them këtë pjesë sepse ndikon edhe pjesa e fizikës, po po doj mendoj se një femër mund ta bëjë një punë të tillë, mund të bëjë çfarëdo lloj pune, mund t'i bëjë të gjitha punët nëse do. Po mund të bëj pra po shiko, unë marr nga ana e privatit, o Klara, të jap një shembull personal se të shbej edhe do të jap shembull nga ana jote, domethënë që pse është për gjëra të tjera njësoj edhe nga ana e femrave. Shife, në pjesën e ndërtimit, unë punoj në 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 firmë private, mu, pavarësisht se ai shefi im do të jetë pa progresist, do të kështu të fusi më shumë femra, domethënë, edhe ka femra, është një punëtore e fundit që ka ardhur te ne, domethënë, një arkitekte që e ka marrë punën vetëm se ishte femër. Dhe ne të gjithë e dim, edhe ai vetë e ka pranuar shefi, domethënë, vetëm sepse ka presionin e shoqërisë. Po kjo nuk ka lidhje fare me këtë. Atje ku do të dal unë është që shumica e këtyre feministëve modern, domethënë, është pjesa janë cherry picking. Marrin thjesht ato gjëra që duan ata të, të zgjedhin si probleme, domethënë, se flasim për kuota, oh, nuk ka mjaftueshëm inxhiniere femra, nuk ka mjaftueshëm arkitekte femra, po nuk kam dëgjuar ndonjëherë që thoshin nuk ka mjaftueshëm zhbllokuese pushet, pusetash femra. Nuk kam dëgjuar ndonjëherë që thoshin, oh, duhet të rrisim numrin e femrave ne që lidhin hekurin në kantier ndërtimi. Edhe unë kur e llogaris atë e, krahun e punës, unë e, e llogaris me performancën më të lartë që mund të marr unë, sepse unë jam për pjesën e fitimit, edhe unë nuk mund të sakrifikoj kualitetin e punës vetëm për të përfshirë njerëz. Unë jam te pjesa e meritokracisë. Në qoftë se ti arrin ta bësh një punë, ore nuk më intereson fare në çka ke mes këmbë, mund të mos kesh asnjë gjë fare, po që edhe alien. A e bën punën? Po e bëre punën, nuk më intereson më, më thashë. As nga vjen, atë problem që s'e keni në Shqipëri për shembull, sepse nuk e keni pjesën e racizmit, nuk ka të huaj në Shqipëri, domethënë që të jetë ai vitaliteti, domethënë. Edhe ja. edhe shefi im këtë pjesë ka. Unë jam i vetmi i huaj që jam në atë firmë. Jam 30 inxhinier, unë jam i vetmi i huaj. Domethënë, a nuk e ka problem fare ai, se ai e di shumë mirë në fund ditës, nëse ai më merr në telefon, mua nesër në para dreke ai e ka të mbaruar atë punë. Edhe kjo intereson atij, nuk intereson atij se çfarë gjuhë kam unë amtare apo budalliqe të tilla. Edhe njëjta gjë duhet të vlejë edhe për femrat. Kuptova shqetësimi i asaj vajzës në këtë rast, nëse kuptova, ka qenë pjesa që ajo arrin ta bëjë punën e saj, por nuk merr uh, një lloj vlerësimi, domethënë për shkak se uh, është gjinia tjetër që është dhe më e madhe në moshë që nuk ka besim, po themi, tek puna e saj apo që e ka një ndihet një lloj diskriminimi uh, edhe për faktin që është femër. Apo jo. Ky ishte shqetësimi i saj. Pikërisht, edhe gjëja fjalia e parë që unë i thash që po, edhe për ti e ke pasur, ti e ke për arsye sepse je femër, unë e kam për arsye sepse jam i huaj në një vend të huaj. Të dy kemi të njëjtin problem, po me karta të ndryshme. Mënyra më e mirë është që të bësh atë gjën që ti aq aq i aftë ta bësh, ta bësh aq shpesh, aq mirë me një performancë shumë të lartë, sa të arrish deri në një farë pjese që nuk ka më njeri sa të thojë ty. Okej, okay, shumë mirë, jam dakord për këtë pjesë. E kupton, këtu e kisha, domethënë, e di çfarë më shqetëson më Klara, se ishte edhe një rant i vogël këtu, sorry për këtë. Po që ideja është që mua më shqetësojnë njerëzit që janë që e kanë karakterin e dobët, që fillojnë e viktimizohen, thonë që oh, nuk e bëj, nuk më lën mua sepse unë jam femër. Shiko, në një ka për shembull profesione të ndryshme, domethënë që ti të harrosh të marrësh punë si mashkull, për shembull. Kam punë zyrtare administratës këtu për shembull, mhm. që Në qoftë se mund të jenë 10 meshkuj dhe një femër, është e padiskutuar që femra do ta marrë. Edhe nuk diskutohet fare. Pjesat e eduka, edukatorisë për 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 në kopshte, domethënë, 99.99% janë femra. Në pjesën e mësuesisë parashkollor, 9 vjeçare dhe gjimnaze, shumica janë femra. Po pra, po më më lër të të shpjegoj diçka këtu. Po. Uh, si e shoh unë të paktën. Uh, është pak a shumë, jo pak a shumë, po është e njëjta gjë siç ndodh me punët që kërkojnë më tepër forcë fizike. Në rastin e, e këtyre profesioneve që përmende ti, edukatore, mësuese, më the tash, përfshihet uh, fuqia emocionale o, ose psikologjike. Pra, uh, për nga natyra, meshkujt e kanë, uh, po themi, fizikun më të, më të fortë, biologjikisht e kanë më të fortë fizikun, e kanë konstruktin e tillë që janë fizikisht më të fortë se sa femrat. Po. Nga ana tjetër, femrat përveç se janë multitask dhe mund të merren njëkohësisht me shumë gjëra, në këtë rast edhe me me shumë fëmijë, janë edhe uh, emocionalisht më të uh, afruara, më të dashura dhe vijnë më butë, janë si ujë, po themi, dhe është e nevojshme dhe për këtë arsye mendoj se janë dhe profesione që janë më të zgjedhura nga femrat se sa se sa nga meshkujt. Bravo, pra jo, je të parë në jo, media që po flet. Unë në çdo jo. jam Klara, më fal një ndërprerje të shkurtër. Okay. Unë kam një ide time personale që s'e kam lexuar asnjë vend. Unë mendoj se femrat janë më qenie humane se sa meshkujt. Janë human më të mirë se sa meshkujt. Se meshkujt janë shumë strive, janë të janë të koncentruar në sende, janë të koncentruar në në zgjidhje problemesh, domethënë direkte, konfronte, kupton që nuk e nuk e marrin. Kurse femrat janë qenie më të buta, janë ajo, prandaj profesione të tilla, domethënë unë nuk mos nuk unë do e urreja faktin po të kisha një në ta kisha fëmijën në një kopsht ku edukatorët ishin meshkuj, kupton? Se nuk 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 mendoj se meshkujt janë të aftë t'i mësojnë një fëmijë humanitetin ashtu siç mund t'ia mësojnë një femër. Kjo është një pikë e fortë e femrave, domethënë, unë vërtet e besoj këtë. Unë nuk besoj që ë një mashkull mund të as të afrohet me me aftësinë që mund të ketë një femër për të rritur një fëmijë. Po pak, unë mendoj, shiko, mund të ketë, gjithmonë ka përjashtime, po mendoj se vjen më tepër se se ti i vjen uh, natyrshëm një femre dhe një mashkulli në këtë rast. Edhe më natyrshëm um, një mashkulli i vjen të drejtohet nga gjëra uh, praktike, konkrete, siç është një shembull që e marr shpesh, domethënë, edhe biseda me miq, um, apo që i themi dhe me të qeshur që femrat në përgjithësi duan edhe pse mos më pëlqen shumë si gjë, po që ndodh, uh, duan në përgjithësi të flasin dhe të dëgjohen, nuk është se në në vetvete kërkojnë gjithmonë një zgjidhje. Kupton, duan më tepër që ti t'i dëgjosh dhe ato t'i nxjerrin gjërat që kanë brenda vetes, kurse um, meshkujt në përgjithësi duan thjesht një zgjidhje konkrete. Për këtë arsye, edhe psikologjikisht nuk është se i drejtohen një femre për të marrë një zgjidhje, uh, por shkojnë ose i japin vetë zgjidhjen ose flasin me një mikun e tyre ose më saktë flasin me një person që e, e di që do do ja zgjidh problemin, po themi. Pra që merr një zgjidhje konkrete, mbaron punë me atë problem dhe mirupafshim. Kurse natyra femërore është pak më ndryshe. Domethënë do t'i flasi gjëra, do që ta ta shprehë atë emocionin që ka, atë botën e ngatërruar, atë lëmshin që ka brenda vetes, derisa të qetësohet, po themi, dhe më pas të vazhdojë normalisht jetën e saj. Është thjesht çështje natyrash, mendoj. Por, siç e thashë dhe më përpara, nuk um, ka gjithmonë përjashtime, edhe uh, nuk nuk është e thënë që është vetëm një profesion i përcaktuar, vetëm vetëm një mashkull mund ta bëjë ose vetëm një femër mund ta bëjë, domethënë, um, mendoj se vetë njeriu kushdo, çdo person nëse ka uh, dëshirë mbi të gjitha, se nëse ti nuk ke dëshirë, nëse ti nuk do ta bësh diçka, nuk nuk ka për t'u bërë, duhet patjetër të jetë ta duash atë gjë që do të bësh. Dhe mbi të gjitha nëse e ka edhe edhe mundësitë apo i krijon mundësitë gjatë rrugës, mund ta bëjë pa pikë problemi. Në rregull. Unë unë të mbështes 100% te këtë pjesa që thua ti. Po tani të, të, tani të rrim shtrembër të flasim drejt. Nga ata ata punëtorë që pastrojnë pusetat ose ata që lidhin hekurin. Sot ishte 33 gradë në Berlin, këtu është lagështia dyfishi në Shqipëri, është mbytëse fare, është është shumë herë më keq kur është vapë. Ti mendon se ata persona do e duan atë atë profesion? Mendon se ata ata burra që janë atje që digjen, e di si ishin sot ata, edhe edhe serbët edhe shqiptarët, se jemi të bukur fare, ne shahemi nëpër internet, Po në kantiere ndërtimi janë gjithë bashkë, shqiptar, serb, grek. Po, e kuptoj, e kuptoj, po ka profesione që ti i bën se do, ka profesione që ti i bën se je i detyruar. I detyruar pra po edhe një femër që është që nuk ka mjaftueshëm të ardhura financiare, domethënë, është e detyruar të marrë një punë, pa asnjë femër nuk e zgjedh të shkojë në ndërtim. Jo, edhe nuk ka asnjë lloj problemi me këtë. Jo, jo, nuk jam dakord. Ka, nuk nuk janë shumë të përhapura, po ka shumë vajza e gra, sidomos uh, jashtë, pse i kemi parë, domethënë, që punojnë edhe në industri, se unë ta them, domethënë, është është shumica e femrave që shkojnë në ndërtim, shkojnë tek pjesa e estetikës, me pjesën e lyerjes së shtëpisë e të gjitha tjera. Edhe unë po them, unë nuk kam asnjë gjë kundër kësaj. Sepse në qoftë se ajo do të bëjë atë, nuk ka njeri pse pse t'i them atë, jo, hajde të lidhësh hekurin ti se jemi barazi gjinore, ne do të bësh një të punë. Jo, aspak. Unë e lidh këtë vetëm me pjesën që. Në qoftë se ti ke të drejtën të zgjedhësh mos ta bësh atë hekurin, se është punë makabre që dhe nuk ja nuk ja uroj asnjeriu, nuk ke as të drejtën të të ankohesh për uh, gjërat e tjera që i ndodhin çdo njeriu, se problemet që i ndodhin një femre në në një punë normale, sidomos këtu domethënë, po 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 shkëputemi çik nga realiteti shqiptar, se unë e di që aty është më konservativ situata dhe është më e vështirë. Po në një ambient si këtu, unë nuk mendoj se një femër gjermane ka të drejtë të, të, të ankohet tash sepse nuk shihet me të njëjtin sy domethënë. Se unë jam pjesën e që vetë bëjnë kontrollin, domethënë se çka ka bërë në, në kontraktori. Ajo goca tjetër që është atje në punë për shembull nuk do asnjëherë të ikë në tren. Edhe është zgjedhja e saj, e kupton, po nuk mund të dalin nesër pasi të thotë që jo po ë pse paguhet më shumë Bleoni, kur Bleoni tani po i bie Berlinit rreth e qark, ka ka 3 orë të ditës i shpenzon vetëm me e udhëtim nga kantieri në kantier, kupton? Këtë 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 duhet të arrijë. Jo, e, e kuptoj ku e ke fjalën, domethënë, edhe unë jam për pjesën e meritokracisë, nuk është çështja aty. Kur unë flas për ankesat apo të drejtat e vajzave dhe të grave, nuk është për pjesën që ti je më i mirë se unë edhe unë tani thjesht prej faktit se du të kem disa drejta që më duket mu kështu kot nga mendja se po mohojnë, do filloj të ankohem tani, nuk nuk e kam fare për këtë dhe unë mendoj se pjesa më e madhe nuk nuk e kanë uh, atë luftën në thonjza apo gjithmonë në diskutime sipër që ngren zërin uh, në lidhje me lëvizjet feministe apo të drejtat e vajzave të grave nuk e kanë uh, në aspektin që ti thjesht prej faktit që je femër të të gëzosh disa të drejta vetëm se ndihesh e diskriminuar. Jo, është është për pjesën kur vërtet ti je e diskriminuar, është për pjesën kur vërtet ti të mo, të mohohet, domethënë diçka dhe um, për pjesën kur ja të jap një shembull uh, personal i, i kohëve të fundit, uh, jo konkret, po më tepër një shprehje dëshire, uh, meqenëse jemi dhe te, te kjo tema. Uh, kam qenë duke folur me një mikun tim edhe i uh, Uh, duke parë nëpër video të ndryshme, më ka kapur një lloj uh, dëshire që të mësoj, uh, më vonë nuk e di, po është thjesht një dëshirë momentale, uh, të mësoj për pjesën se si t'i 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 bëj gjërat vet, sidomos në uh, pjesën e arredimit të shtëpisë. Dhe kur them t'i bëj gjërat vet, përfshihet pjesa e lyerjes apo edhe ndërtimit të një komodine apo edhe për për pllakat, pra të mësoj disa gjëra që kryesisht i bëjnë i bëjnë meshkujt. Dhe reagimi i parë i tij, që nuk më pëlqeu fare dhe nuk e vazhdova pastaj uh, diskutimin sepse ishte i kot, pavarësisht se reagimi im i parë ishte që sigurisht që mund ta bëj dhe kam për ta bërë, domethënë. Por ishte që që ne nuk nuk është punë për ty, nuk është punë për ju, këto i bëjnë burrat e tjera me radhë, që, që mos ta zgjas si, si diskutim. Pra edhe nga një dëshirë që ti mund të shprehësh, uh, direkt e merr atë feedbackun që, domethënë, do më pëlqente shumë të ishte një përgjigje tjetër që po shumë mirë, bravo, ose interesohesh për kurse gjëra. Pra, edhe edhe kjo mbështetja emocionale do të dalë apo uh, kjo pjesa se si reagon kur ti do do të thuash diçka që është deri diku ndryshe apo jashtë normales, të paktën për shoqërinë tonë, uh, e ndjen një lloj kështu. Shiko, ti po, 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 po tillesh po. ndaj atij personi që mbase mund të jetë shoku jot apo nuk e di se çfarë mund të jetë. Domethënë ti normalisht po bën bën diçka shumë femërore, shumë humane në pjesën që po nuk po tregohesh e ashpër apo nuk po tregohesh e egër, po mundohesh të thosh pse ai mendon kështu. Unë me që jam mashkulli në këtë në në, në këtë bashkëbisedim që kemi ne të dy tani, po e marr unë atë stafetën, po them që ai person që mendon ashtu për mendimin tim është plehrë. Pse e mendoj unë se ai është plehrë? Unë mendoj se ai është plehrë për vetëm një fakt, sepse unë kam pasur bekimin më të madh, unë kam pasur një figurë jashtëzakonisht shumë të fortë femërore. Mamaja ime na ka mësuar të dyve, si tim vëlla, si mua, vetë edhe të gatuajmë, edhe të lajmë, edhe të shplajmë, edhe të pastrojmë, edhe të rregullojmë të gjitha gjërat. Normalisht, si çdo mashkull tjetër kur kemi qenë të vegjël, ne e kemi urryer këtë gjë. Kupton? Ne që ishte stresi, ishte gjëja o zot i madh sikur po po bie qielli, kupton? Ça thot kjo, ka ka ikur nga trutë e kokës. Ata shokët e mi po ikin po lozin, ku dëgjon po ikin po pin kafe. Kjo thot tash hajde bëj këtë tani. Ça në çfarë planeti po jeton? Kurse tani tani që unë u shkëputa, tani që më duhet të jetoja vetëm, tani që më duhet të dilja i zoti vetes, domethënë, i them o zot apo univers apo çfarë lloj gjëje që të jetë vërtet, shyqyr që unë e kam pasur atë rastin që të kem një figurë aq jashtëzakonisht shumë të fortë femërore sa e ka pasur ka qenë Hitler ajo në mënyrën e disiplinës që ka pasur me ne dhe unë jam jashtëzakonisht shumë. ë ja, ja di për faleminderit çdo lloj gjëje që ka bërë në në këtë anë, domethënë. Edhe unë e di këtë pjesën që thua ti unë e vë re edhe nga ana tjetër. E kupton, ka dhe shumë meshkuj të thjeshtë thonë që a burr tash i vari lesh të burr ça kështu. Unë sa herë që kam pasur ndonjë date ose kur dëgjon të sjella dikë në shtëpi mundohem të rregulloja shtëpinë domethënë, dhe ishin gjithmonë muhabet me çunat. A burr tash i vari lesh të burr se çuni e burr ça për ça problemi ka, kupton. Që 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 çunat janë normalisht do jesh do jesh do e kesh shtëpi shkatërruar Allah, kupton, ke halle, ke probleme. Edhe nuk është se s'kam halle, s'kam probleme, e kupton, po ajo pjesa e pastruarit të shtëpisë nuk është se do të ndalojë ty të zgjidhur hallet dhe problemet. Ajo Kjo është atë dy janë. Kjo mendim nuk është as patriarkal, as matriarkal, kjo është thjesht ignorancë popullore. Po, kjo pjesa e rregullit të higjienës, pastrimit të shtëpisë, apo është edhe një lloj pasqyre e, e se si je ti në botën tënde të brendshme, apo një lloj edukate, edukimi deri diku që ti ke marrë për si të respektosh veten tënde, ambientin ku ti jeton, sepse ti jeton çdo ditë aty, po edhe të bësh diçka ekstra për personin që po fton aty, dhe është diçka shumë e bukur mendoj. Nuk do isha shumë dakord, jo dakord, se s'më takon më të them dakord, po do ishte pak hipokrizi nëse ti e bën vetëm në atë rast atë lloj rregullimi apo pastrimi, është një lloj manipulimi kështu i lezetshëm. Po po, jo në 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 rregull. Ajo unë e kam 50-50. Nuk është se jam i mirë i perëndis. Në qoftë se unë për shembull do e pastroja dhomën një herë në javë, që zakonisht e pastroj një herë në javë, domethënë tamam. Po. Do në, në raste që do kisha një vizitë do e pastroja jashtë radhe, kupton? Kjo është. Po, e kuptoj, këtu është ajo pjesa, domethënë në momentin që ty të kthehet si një rutinë është tregon më shumë për ty se sa për personin tjetër, se personi tjetër do vi, do qëndroj një natë, po them, edhe mbaroi muhabeti. Kupton, ajo është krejt normale që ti tregohesh më i kujdesshëm sepse dhe pjesa e përshtypjes që do t'i japësh për takimin tënd dhe e bëjmë gjithë pak a shumë, nuk është çështje gjinish në këtë pjesë. Por siç thash, do ishte ekstrem apo e çuditshme nëse ti nuk e bën asnjëherë, po vetëm për këtë rast për të marrë më të mirën takimin, s'e di. Po ma ha mendja se ata persona që s'e bëjnë asnjëherë nuk kanë për ta bërë as as në atë rast. Se do jenë ata persona siç i përmenda unë që thonë që a burr vari lesh e çun, ças, nuk ka problem fare. Duhet jetë ashtu, do vijë ajo të pastrojë shtëpinë. Po, po, unë mendoj se nuk ka plot, shiko, mendoj se në këtë pyet ekzistojnë plot vajza që janë për mujaxhie dhe nuk dembele nuk e mbajnë shtëpinë pastër e tjera me radhë, ashtu siç ka plot djem që janë të rregullt edhe i bëjnë gjitha vetë dhe bravo u qoftë se për mua është shumë turn off. Vajzat nuk janë të pastra, është turn off komplet. Unë e kam gjithmonë pjesën te femra është ajo që unë dua të marr shembull. Domethënë, nëse unë për shembull e mbaj pastër nga 110 a 7, dua që një partner i imi i ardhshëm të jetë minimumi 8. E kupton se dua të më shtyj që të jem më mirë se sa jam sot. Okej, okay, por që asaj t'i vijë natyrshëm dhe jo prej faktit se ja kërkon ti. Normalisht, jo, jo, me të thënë nuk bëhet asnjë gjë, normalisht, po e bëri për ty, do e bëj një javë, dy javë, sa të njiheni, sa të vaj, sa të hysh në comfort zone, pastaj do fillojë e njëjta gjë dhe vërtet. Okej, okay, mirë, se ka shumë rëndësi edhe mënyra se si thuhet apo kërkohen disa gjëra, sidomos këto që lidhen me punët e shtëpisë, po ky është një diskutim tjetër që do zgjatemi, do stërgjatemi, kush do t'i bëj punët e budalliqe. Po, kush do t'i bëj punët sipas teje? Të dy bashkë, kujt i do qejfi t'i bëj punët? Mm. Edhe nëse janë për të bërë të, të dy bashkë, nuk mendoj se i takon njërës palë apo tjetër. Nëse mua më vjen më për mbarë që të laj enët, sepse nuk e kam problem edhe unë vetë personalisht e kam çik uh, merak pjesën e kuzhinës, thjesht nuk e shoh dot rrëmujë, sidomos enët e palara. Por e, e kam bezdi pjesën për ta fshirë shtëpinë, po them. Do doja që partneri im të mos e kishte problem pjesën që ta ta fshijë shtëpinë. Edhe kështu të bëhet një kombinim i ndarjes së punëve. Nëse ka një ditë që unë nuk jam mirë me humorin e ndodh shpesh që natyra gjinia femërore të mos jetë mirë emocionalisht, edhe nuk dua t'i bëj punët, nuk kam nevojë dhe nuk dua fare ta dëgjoj një zë, sidomos zërin e, e një mashkulli që të mësoj që është shtëpia rrëmujë edhe E, po se je, tani po tregohesh, tani po tregohesh si je, se nuk është zëri i një mashkulli, ja, se po e po e gjeneralizon, është është zëri i partnerit tënd. Zëri i partnerit, okay, zëri i partnerit. Të më thoj zëri i partnerit, domethënë që është shtëpia rrëmujë, o pse s'e ke pastruar? What the fuck, pastroje vetë. Më kupton? Pra këtu nis ajo pjesa e komunikimit, ti e shef që unë nuk jam mirë. Edhe nuk mund të më kërkosh kur unë nuk jam mirë që të të pastroj shtëpinë. Ashtu siç unë e shoh nëse ti nuk je në terezi po, apo nuk je okay për shembull për ty në qoftë se ti nuk je mirë, domethënë që ai as ai mos të pastron, thjesht të presë sa të ngrihej humori ty. Jo, nuk do ishte okay. Dy sekonda. Dy sekonda. Nëse unë, nëse unë nuk jam mirë nga gjendja emocionale dhe shtëpia është rrëmujë, mua më shqetëson kjo dhe mbase për këtë arsye shtëpia është rrëmujë, sepse unë s'jam mirë. mua më shqetëson më tepër gjendja ime se sa uh, se si duket shtëpia. Në momentin që ti vjen dhe të shqetëson uh, se si duket shtëpia dhe e shpreh hapur këtë gjë, uh, normalisht mua reagimi i parë që do më vijë natyrshëm do jetë që bëje vetë nëse të shqetëson. Dhe fakti që unë akoma po rri dhe po e lë rrëmujë kur i thonë, do të thotë që nuk e kam mendjen atje dhe nuk më shqetëson ajo dhe është është problemi i fundit që po mendoj në këto momente. Kështu që bëje vetë, nëse ti zgjedh pastaj që të mos e bësh, pastaj nuk do vi prej kërkesës tënde nëse unë çohem ta bëj apo jo, po do vi prej faktit që unë e vendos ta pastroj. Më kupton? Kjo është ndryshimi. Po, po, kjo është marrëdhënie shumë e shëndetshme. Po është se shiko, këtu në këtë pjesë e, e, është dhe ndryshimi që ka ndryshimi emocional që pa, prekëm pak më para mes meshkuj dhe femrave, se për shembull siç e thua ti që ndodh shpesh me femra që nuk ndihen mirë dhe nuk nuk duan ata të bëjnë asgjë, që edhe është okay, është zgjedhja e atyre, kupton? Kurse meshkujt kanë një lloj me, mekanizmi tjetër, e kupton? Meshkujt zakonisht kur janë atë lloj gjendje që janë femrat, e kupton që nuk duan, që nuk kanë dëshirë për gjë, në atë fillojnë bëhen overproductive, e kupton? Aty fillojnë mund të jetë 8 orë në punë ai, në qoftë se ka një lloj stresi ja fut 10 orë, 12 orë në punë. E kupton? Vetëm si meshkull je edhe nga e, je rritur në një lloj mënyre dhe është edhe gjenetike pjesa më e madhe që nuk ka nuk it doesn't doesn't matter plak, kupton? Varësisht çfarë ndjenja ke ti për momentin, ti duhet i dalësh zot. Meshkujt është po flasim për meshkuj dinjitoz gjithmonë, mos se më më bën kështu përjashtime për ndonjë plehre anës cepit të rrugës, nuk po flasim për ata. Flasim një meshkull dinjitoz e ka ose të paktën siç e kam unë edhe shokët e mi që më rrethojnë mua, është gjithmonë që nuk ka rëndësi fare si se ndihesh ti. Nobody gives a fuck, kupton? Ti do kesh nëse paraqitet një familje, çfarë lloj gjëje që ndodhi ty, asnjë gjë nuk do ta marrësh vet, asnjë nga problemet e punës nuk do ta çosh në shtëpi, t'ia shkarkosh shtëpisë, as nuk do të pish, as nuk do të bësh, edhe sido që ti jesh ti, gjëja e parë që do të kesh në mendje është që ata të jenë në rregull. Qoftë ata janë në rregull, varësisht çfarë ndjenja ke ti për brenda. Sa po, është po, ndeshme për mashkullin është kjo, nuk e di unë. Po që... Po, prandaj për mua kjo është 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 e trishtë në fakt që do të ti ti mbash për brenda të gjitha ato që ke dhe të, të mos e ndjesh sidomos me partneren tënde, të mos e kesh atë lirshmërinë apo të mos e ndjesh atë nevojën që, që ta flasësh të paktën me të. E, e kuptoj për pjesën kur nuk jeni të dy mirë, atë nuk nuk është se do do jepej një zgjidhje apo do ta lehtësonte situatën, sepse ça do japësh e do marrësh nga njëri tjetri. Po në momentin që mm, ti nuk e ke atë lirshmërinë, qoftë edhe me personin më të afërt që ti ke aty për momentin, kjo është pjesa më e trishtë dhe e di që ndodh me pjesën dërmuese të të djemve sepse e shpjegova dhe pak pak më lart, pak më sipër që është edhe natyra e tillë që është e rezervuar edhe do të japi një një përshtypje që është është më i fortë, domethënë të duket më i fortë nga nga ç'është në të vërtetë edhe të ketë një lloj qëndrimi dhe është reagimi i të dyja palëve mendoj se është ndryshe, domethënë. Edhe nuk duhet të ndodhë kështu, domethënë duhet të ketë raste që të thyhet kjo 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 pjesa dhe ti të ta, ta ndjesh atë lirshmërinë që mund të flasësh hapur, e vrarë mendjen se dukesh i i dobët apo i brishtë. Po si po Klara, kjo është ndryshimi, domethënë që shumica e meshkujve nuk i vete ndonjëherë në mendje kjo sepse nuk është ajo ti e the vetë përpara edhe e citove jashtëzakonisht shumë bukur. Meshkujt duan zgjidhje, kupton? Nuk e kanë meshkuj atë, të mos pak nuk, nuk e kanë atë pjesën që oh, po, hajde të flasim tash, dua të më mua të më dëgjoj gruaja, se të jo, nuk unë nuk dua unë t'ia vë barrë gruas, sidomos në momentin domethënë që mund ta kem një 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 partner domethënë që interesohet për mua, që më do, që do do bëhet merak nëse gjërat nuk po shkojnë mirë. Kupton se do e vë dhe atë në tension, do e dhe ajo gjatë gjithë kohës që o po bo, hë, u rregullua, hë, u rregullua, hë, u rregullua. He, hë, amat, kemi shembulli i parë që femrës që kemi janë mamat tona. Sa herë që i thua diçka, domethënë e ke 4 ditë mbas atij problemi. I thotë, hë, u bë, hë, je mirë, hë, je mërzitur, hë, je kështu, je ashtu, nuk nuk kërkojnë këtë meshkujt, e kupton? Ideja shumica e meshkujve nuk kanë këtë pjesë. Ne nuk do të japim një zgjidhje konkrete të problemit që ke, por uh, mendoj se jemi shumë mira për të dhënë një mbështetje emocionale. Edhe në të pa të kuptu më duket shumë e vështirë kjo pjesa që është është ke të drejtë, që nuk është e hapur. Duhet dy orë, duhet një ditë e tërë, shumë ditë që ta ta kuptosh se çfarë ka, domethënë të përpiqesh ta kuptosh, sepse nëse personi tjetër nuk flet, është është e vështirë për ta për ta për ta kuptuar se çfarë po po e shqetëson. Edhe ndonjëherë këtu është edhe ngërç që edhe unë vetë nuk nuk di se me çfarë mënyrash uh, mund ta ta qetësosh tjetrin nëse nuk ka një lloj komunikimi mes palëve. Kështu që s'e di, mbase vjen gradualisht, mbase Jo, jo, po, po shiko, te kjo pjesa ke të drejtë, kjo është e saktë që thua ti, por problemi është domethënë që meshkujt si natyrë nuk e duan atë komfort, meshkujt duan zgjidhjen domethënë. Unë domethënë, okay, është mirë, domethënë kur thotë njëri që okay, it's gonna be okay, apo budalliqe të tilla, e kupton, po që Ideja është që unë nuk më hyn në punë ajo gjëja, unë nuk dua të ndihem mirë në atë moment. Ose të paktën unë e kam si karakter që unë nuk dua që të më thosh që okay do të bëhet mirë, unë bile dua thjesht ata maksimumi që mund të ndodhi që ta diskutojmë që unë mund të kem një mendje shumë të hapur që çfarë mund të zgjidh unë domethënë nuk e kam nuk më nuk më intereson ajo pjesa e e mbështetjes emocionale që uh, I'm here for you sidomos për shembull kur janë probleme që janë profesionale për shembull që në të vërtetë ajo partnere e ardhshme Çfarë faj ka ajo? Ajo s'ka asnjë lloj faji. Pse duhet ta t'ia t'ia bëj barrën asaj? Ajo nuk mund të më ndihmojë mua me asnjë lloj problemi. Shumicën e herëve do jetë diçka që unë ja kam sjell vet vetes, domethënë, dhe duhet i dal vet zot, sepse në qoftë se nuk në qoftë se ajo bën çdo lloj gjëje tjetër përveç se të punojë në të njëjtin vend me mua, nuk ka si më, të më ndihmojë, domethënë. Këtë lloj mënyrë mendimi i kemi ne meshkujt tani. Okay. Mirë, e kuptoj, e di kështu, pak a shumë, po që Edhe kjo nuk unë mendoj, nuk mendoj se kjo është gjë e keqe. Ti ke të drejtë kur thua domethënë që oh, edhe ne nuk dimë ndonjëherë çfarë të bëjmë, domethënë se duhet shumë kohë që ta ta ta, ta çash ata arrat, domethënë derisa të dalë se çfarë pa ndodh vërtet domethënë edhe kështu. Po ndonjëherë, ndonjëherë pjesa kur një mashkull domethënë nuk po i ndan atë gjë, unë mendoj se është thjesht e thjesht po të mbron ty nga bullshit i jetës. Po, po, është një lloj, po e kuptoj, një lloj bujarie që ti tregon për të kujdesur për shëndetin emocional, mos ta bësh merak tjetrin, po mendoj se ka, ka përjashtime. Kjo është për, për rastin kur ti e di që personi në fjalë partnerja nuk do të japë një zgjidhje konkrete, kështu që është e kotë që ti ta ndash, përveç pjesës që nuk do ta ngarkosh emocionalisht e tjera me radhë. Por uh, ka raste të tjera që ti nuk është se ke thjesht je je poshtë emocionalisht edhe mbase nuk do ja shprehësh fikse për pe se se çfarë të shqetëson ose mbas mbase as vet nuk e kupton se çfarë të shqetëson, po thjesht ke nevojë të flasësh me dikë dhe thjesht të shprehësh se si ndihesh nëse e bën njërin kaq kohë. Mendoj se është e shëndetshme për ty në radhë të parë, po edhe për uh, për marrëdhënien tuaj, domethënë marrëdhënien e çiftit në përgjithësi, pjesa e komunikimit, sepse nëse nëse zgjatet kjo periudha kohore që ti uh, ke shqetësime, mm, qoftë nga nga puna apo qoftë emocionalisht apo thjesht ka kapur një periudhë që nuk e di, pyetje ekzistencialiste apo gjëra të ndryshme, nuk nuk ka shumë rëndësi tani. Uh, dhe nëse zgjatet kjo periudha që ti nuk flet me partnerin tënd, lindet natyrshëm edhe shqetësimi nga ana e saj, mund të lindin edhe dyshime të kota, skenare në kokën e saj që pse nuk flet me mua, çfarë shqetëson, pastaj skenare të tjera që mos për zotin lart ma shpjegojnë çik këtë fakt. Mos si ka mundësi që në shumë të neve kur ti ke një gjë që shqetëson në punë për shembull, thonë gjëja e parë që mund të vijë mendje një femër është që oh, çka ke njoh ndonjë tjetër ti, për çfarë po s'po s'do të flasësh me mua. Pra, këtu dua të dal, tek pjesa që Nëse ti shpjegoj çik këtë ekuacionin domethënë si kalon robi nga një mashkull i mërzitur te ai po më tradhton. Domethënë, cilat janë variablat unë se nuk e marr vesh no. Shiko, nuk është, unë mendoj se kjo vjen, nuk nuk ndodh tek gjitha, po në shumicën e rasteve mund të ndodhë edhe nga pasiguria emocionale që ka që mund të ndjej partnerja në ato momente. Nëse e ka të theksuar këtë pasigurinë emocionale, uh, automatikisht uh, mendja atje do do shkojë. Domethënë nuk nuk do shkojë tek pjesa që ti mund të kesh një problem në punë se ndryshe do ma thoje, nga që për mua është është e njohur dhe është diçka që më del natyrshëm që nëse kam një problem ta shpreh me ty, ta them oh, më shqetësoi kjo gjë, ma bën kështu te puna e bla bla bla, sepse thjesht kjo është natyra femërore. Për, dhe për këtë arsye unë e kam të vështirë ta kuptoj që ti thjesht do të rrish në qetësinë tënde kur ke një shqetësim në punë. Dhe kur unë jam e pasigurt emocionalisht në lidhje me marrëdhënien tonë, automatikisht më shkon mendja që ti nuk po flet me mua dhe ti nuk je i afruar me mua, nuk po i ndan gjërat me mua sepse e ke dikë tjetër. Ashtu si Cilat janë arsyet që e, e, i sjellin femrës në pasiguri në lidhje, Klara? Sipas mendimit tënd gjithmonë, nuk po të them që të japësh përgjigje definitive. Në mendimin tim ndikojnë në rast të parë sa vetbesim ka uh, vajza tek vetja, tek vetja e saj, ça çfarë vlerësimi ka uh, për veten. Uh, dhe gradualisht kjo lidhet edhe më pas ose pasqyrohet edhe më pas me uh, besimin që ka krijuar partneri tek ajo apo çfarë vlerësimi ka ai ka ai për të. Domethënë, është një lloj pasqyrimi mendoj sepse nëse unë kam besim në vete dhe e, i di shumë mirë cilat janë vlerat e mia apo e njoh deri diku veten, cilat janë pikat e mia të forta apo të dobëta, pra e njoh se si do reagoj në situata të caktuara. Um, jam pak më e qëndrueshme emocionalisht sepse e di kur duhet të rezervohem, e di kur duhet të reagoj, e di kur duhet të thjesht të flej gjumë dhe të mos flas dhe e di kur duhet ta diskutoj diçka. Por kjo vjen gjatë rrugës, vjen duke u rritur, vjen duke duke njohur veten, vjen duke krijuar një lloj uh, vetbesimi dhe nga ana tjetër pasiguria ose uh, po tamam, pasiguria emocionale, sado ti të jesh e, e, e fortë, po them, do vi një moment që personi që ti e ke partnerin tënd të afërt, do ndikoj dashur pa dashur tek ti se s'bën. Domethënë nuk nuk është i njëjti raport siç mund të kemi me pjesën tjetër të shoqërisë. Pra unë ndjem, po marr një shembull kot. ë uh, unë e di se çfarë dua nga vetja, e di çfarë dua nga jeta dhe vazhdoj rrugën time dhe nuk i dëgjoj fare të tjerët. Dhe është tjetër reagim uh, me personin që unë kam vendosur të kaloj jetën time. Pra nuk mund të jem aq indiferente dhe sidomos për një vajzë ndikimi emocional është pak më i fortë. Kështu që uh, unë mund mund të kem vetbesim, por nëse personi partneri që unë kam në krah nuk ka fare besim tek mua, edhe është kritikues, nuk më vlerëson për gjë, nuk i kushton rëndësi ato atyre gjërave për të cilat unë jam entuziaste, sigurisht që do ndikoj tek unë dhe do krijoj një lloj pasigurie, do në një pikë të caktuar do do më vendosi edhe mua në pikëpyetje që shiko se mbase se ky është personi që unë do kaloj jetën, më kupton, mbase ky ka të drejtë, mbase unë nuk jam aq e mirë, mbase ë ka shumë mbase pastaj shumë pikëpyetje dhe ditë pas dite krijojnë këtë këtë lloj pasigurie. Prandaj është shumë i rëndësishëm pjesa e komunikimit, që ti të të flasësh dhe të tregosh edhe çfarë të shqetëson, po edhe të thuash se çfarë vlerëson, domethënë. Edhe një kompliment i vogël që për ty mund duket shumë i vogël në mëngjes. Do të mund të ndihmojë ditën mua. Nga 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 rrjete shoqërore të ndryshëm, domethënë, shiko se që kam vënë në rrjetet sociale meshkujt shqiptarë shajnë shumë, po ne jemi goxha superior me këta për, për mos qenë diskriminues, për me këta lloj fundërrinash që janë këtu, domethënë, që janë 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 feshkuj, nuk janë meshkuj fare, domethënë. I kanë një lloj mangësie ku dëgjon një një lloj mangësie të dashamirësie, nuk din të thonë një fjalë të mirë, nuk din të bëjnë gjë të mirë. Edhe unë o burrë nuk e kam me qejf, nuk vete njeri me qejf të blej lule tash, po e bën robi, e bën për të për të bërë personin tjetër të ndihet mirë, se nuk është kur je në një lidhje nuk është çdo gjë vetëm për ty, nuk është çdo gjë vetëm të ndihesh ti mirë, është të ndihet personi tjetër edhe kur maturohesh në një lidhje është të bësh diçka për atë personin tjetër që ai të ndihet mirë dhe kur ai person të ndihet mirë të japi edhe ty kënaqësi. Ajo është një lidhje e shëndetshme. Edhe thot robi një herë, ku dëgjon, ku di, nuk e di tash budalliqet, detaje më të vogla, duke je e bukur sot, ku dëgjon, të shkoj shumë flokët kështu, apo një lule, një çokollatë, një budallik, këto gjëra që duken cringe, domethënë, këto duken që që janë budalliqe fare, domethënë kur i mendon kështu nga ana mashkullore, por që në fakt e ka vërtetuar që kanë peshë shumë të madhe, domethënë, dhe e ushqejnë atë sigurinë e femrës që Ok, ai akoma vazhdon, po mendon për mua, domethënë, nuk i ka harruar ato vogëlsirat e gjitha të tjera, domethënë. E kam vënë shumë re që këtu, domethënë, sidomos te që është është një lloj u, nuk e di si mund ta shpjegoj, domethënë, një lloj budalliku i madh, një lloj kurvërie nga dy anë të gjinive, domethënë që s'kan asnjë lidhje emocionale me njëri tjetrin në asnjë lloj baze, domethënë. Nuk din të bëjnë as gjeste, nuk din të konsumojnë debate në çift, nuk din të, të shkëmbejnë ide, nuk din nuk bëjnë asnjë gjë përveç se seks mekanike dhe unë jam me këtë të nxjerr një foto në Instagram, kjo është ajo që jam unë dhe kaq, e kupton? Është shumë qartë, do të bëj robi gjëra për personat e tjerë. Ajo të bën njeri më të mirë se sa të tjerët është kur bën gjëra të mira për personin tjetër, pa pritur asnjë gjë në, në mbrapsht. Ashtu funksionon. Ose pa patur një një datë të caktuar. Por kjo vjen edhe nga mënyra se si krijohet raporti, edhe si rriteni të, të dy bashkë, domethënë. Mendoj se vjen gradualisht ose se nuk është e thënë që ti ta bësh sa për sy e faqe vetëm kur keni një përvjetor apo kur është një festë e caktuar, ajo është thjesht jo, Unë jam zënë me të gjitha dashuritë që kam pasur, unë jam zënë gjithmonë sepse ose ishin përvjetore kështu nuk nuk isha entuziazmuar fare. E kam për tipike imja ka qenë kështu random një ditë kështu ku, ku dëgjoj. Nesër, kot, pa lidhje fare, ku më shkrepet në mendje të blej diçka edhe vija kështu, e kupton dhurata të vogla. Këto bazike që i kemi ne shqiptarët, jo në një veshje, jo në një çantë, jo në një kështu argjendari, domethënë. Gjithmonë unë e kam pasur tipiken që i bëja kur më vinte mua, thjesht më vinte në mendje, më pëlqeu, o kjo do dukej shumë mirë në partneren time dhe e bëja. Edhe këto janë gjëra për shembull që i dukeshin që o ç'ne, ça ndodhi, e kupton që duket ndonjëherë kështu që what the fuck, nuk ka bërë ndonjëherë ndonjë njeri dhuratë pa pasur ndonjë rast. Është po është është goxha e trishtë domethënë, robtë janë shumë pa përgatitur kur bën gjeste kështu kot, domethënë se thjesht do ta bësh gjestin, e ndjen se do ta bësh edhe e bën. Janë çuditje no. Varet si, si është mësuar, si ka pasur raporte më përpara, varet si Unë mendoj se varet edhe nga konteksti. Thjesht njerëzit janë të ndryshëm, domethënë kanë disa gjëra të përbashkëta, po ndryshon edhe se ndikon karakteri, ndikon personaliteti, ndikon çfarë të pëlqen. Uh, nuk e di. Për shembull mua personalisht komplimentet më më sikletosin pak. Uh, sepse nuk di si të reagoj, domethënë i marr i kthej gjithmonë me të qeshur, në sensin që po po ose gjëra si këto, por Jo, jo se në vetvete nuk më bëhet qefi, ose këto surprizat e vogla, apo dedikime, gjëra. Domethënë, nuk, nuk është e thënë. Unë mendoj se uh, është për t'u vlerësuar pjesa që tjetrit i ra ndërmend, dhe për t'u vlerësuar pjesa që nëse bën diçka qoftë edhe një dhuratë të vogël apo një dedikim për mua, ka marrë kohë kohën e tij edhe i ka kushtuar energji, i ka kushtuar veten e vet asaj çka çka po më bën mua. Pra nuk nuk besoj se është në vetvete ajo çka çka po dhurohet. Tani normalisht, ke shikoj edhe unë thash nga ana e femrave harrova. Po e njëjta anë vlen, e njëjta gjë vlen edhe nga ana tjetër. Edhe një ne njerëz jemi, po, edhe ne na pëlqen. Jam shumë dakord. Jam shumë shumë dakord për këtë pjesën. Po meqë më pyete për pasigurinë emocionale tek tek vajzat edhe për këtë Po po, këtë, aty ishte po, po është që ndikon, domethënë, në të dyja palët është nevojshëm në të dyja palët edhe nuk na kushton asgjë. uh, që të themi sa mirë po dukesh apo gjëra të tilla, më kupton një Po s'e di, unë mendoj jo, se o Klara drejt drejt drejtuar meshkujve, unë jam edhe pjesë, edhe në qoftë se të kushton ndonjë, por edhe në qoftë se e ke një ditë muti ku dëgjon edhe nuk e ke mendjen atje. Thoje, edhe në qoftë se nuk të vjen për momentin, thoje plak se s'është nuk është gjithmonë se kur kur të është ngritur ty, e kupton. Bëje po, tjetër, bëje zbukur, në qoftë se drita dita jote është varilisht, bëja ditën tjetër të paktën, të jetë e bukur. Po, ja bëjmë në ky është qëllimi pse kemi ardhur ne të zbukurojmë ditën të tjerë. Pikërisht. Të bëj shaka. Uh, unë nuk e di se si kaluam nga edukimi seksual tek. Por që Po, ideja është se në të gjitha këto gjëra që ne folëm, domethënë në në, në thelbin e vet janë edukim në përgjithësi. E të gjitha unë këto që i kam, unë i kam shumica nga familja ime, domethënë, unë mbaj mend im atë është mashkulli më mashkull që unë njoh, domethënë, është është i sertë, është i ku dëgjon, është i ftohtë, është e ka atë prezencën në dhomë. Ama një gjë unë nuk e harroj asnjëherë, domethënë sa herë dilin manushaqet në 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 shkurt, dilin manushaqet në Berat, për shembull, Ai çohej gjithmonë në 4 e gjysmë, për të, se punonte larg, punonte në Kavajë, domethënë, dhe në momentin që manushaqet çelin, zgjoheshin çik përpara, mblidheshin kështu dhe ja linte mamit ana e asaj, domethënë që për neve ishte domethënë që what the fuck, plak, kupton? Ti për ne je krimineli më i madh, domethënë se je shumë i egër kështu, po bën ato gjeste domethënë që dukej edhe ashtu e kemi mësuar ne. Edhe të kthehemi pastaj te edukimi me që ti e e ke më shumë për zemër si temë që bravo të qoftë që e ke se është shumë e rëndësishme. Unë mendoj se çdo gjë, edhe 90% e çdo gjë është nga familja. Është detyra e familjes të nxjerrë një person. Uh, varet si qëllon familja, se familja nuk e zgjedhim dot kur lind. Domethënë, ne thjesht qëllon ka familja, kështu që varet si qëllon familja. Edhe ka shumë raste që shembull, um, Babai mund të jetë tjetër. Mund të ndikojë për mirë ose mund të ndikojë për keq. Po në rastet kur ndikon për mirë, mendoj se janë raste më të rralla. Po është nuk nuk është se po të vjen nga familja ky ky lloj edukimi, domethënë nga rasti që babai është alkoolizuar edhe djali në këtë rast e shef se si, se si ai sillet në përditshmëri, si me nënën e tij, si me familjarët, domethënë dhe sa e degraduar është gjendja dhe thjesht në kokën e tij që i vogël e ka kuptuar që unë nuk dua të jem si ky njeri, për këtë arsye do bëj çmos që të largohem nga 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 kjo gjë. Edhe kjo është është super, domethënë, po në shumicën e rasteve kam përshtypjen se ndikon për keq, pra është një shembull që ti merr, ah, okay, kështu duhet sillet burri në shtëpi, kështu duhet bëj dhe unë, domethënë atëherë. Pra, mirë se edhe shumica e njerëzve Klara nuk është se kanë të njëjtën aftësi sociale, ëh. Ne po flasim edhe ne kur flasim të dy tash në momentin se si e kemi këtë bashkëbisedimin, domethënë është një lloj standardi, një lloj kualiteti bisede që edhe në qoftë se kemi mendime të ndryshme, pra të respekton njëri tjetrin. Po mos harrojmë faktin domethënë që shumica e njerëzve janë të martuar me ide, idetë e tyre. Kur i thua ke gabim, nuk të pyesin që o ma shpjego pse, po të thonë që o ç'ne ti. Po po. Jo, e kuptoj këtë pjesën, po du du, du dal tek pjesa që që jo gjithmonë, domethënë ndikon familja, por uh, nga një pikë e tutje mund të bëhet një lloj ndryshimi, pra nëse ndikimi i familjes nuk është ai i duhuri, pra nuk është pozitiv dhe nuk është uh, që ti të bëhesh një njeri më i mirë, pastaj varet nga faktorë të tjerë dhe nga vetë karakteri i njeriut, por dhe nga faktorë të tjerë të jashtëm që mund të ndikojë që ti të përmirësohesh dhe të dalësh nga ky lloj po themi ambienti toksik në thonjza që që mund të jesh rritur. Ashtu siç nga ana tjetër ti mund të jesh një familje shumë të shëndetshme, por që merr për kot, po themi. Edhe raste të tilla ka plot. Kështu që ndikon deri diku, jam dakord për këtë, po ka gjithmonë edhe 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 përjashtime. Nuk e di, po ka shumë raste ose më saktë uh, edhe persona që kam hasur që janë shprehur që unë sikur nuk bëj pjesë tek familja ku jam, pra domethënë sikur kam lindur gabimisht tek ajo sepse jam komplet ndryshe nga ç'janë ata, kam një një lloj mendësie ndryshe apo një lloj stili jetese ndryshe nga nga ata, nga ç'kanë ata me pak fjalë. Edhe mbeten disa gjëra, por uh, ka edhe raste kur nuk kanë lidhje fare, po themi, dhe ndihesh ndihesh si i huaj apo normalisht, po unë nuk e kisha pjesën që me këta që janë tash duhet të ndryshojë tani familja. Unë po them për familje që vijojnë, domethënë, për gjithë ata që mendojnë në të njëjtën mënyrë si mendojmë ne. Kanë të njëjtat bëjnë të njëjtat biseda në kafe apo me shoqërinë që bëjmë ne, ose ata që e dëgjojnë këtë domethënë, do ta dinë që në nesër pas nesër nëse do krijojnë një familje. Ideja është që pjesën më të madhe ja jep, se po të marrë një rast laboratorik ne që themi familja është çdo gjë në rregull ku babai e, e, e do të ëmën edhe edhe anasjelltas, edhe e respektojnë njëri tjetrin dhe e tregojnë në, në prezencë të fëmijëve që janë të respektueshëm me njëri tjetrin, nuk ka asnjë lloj shansi që ai fëmijë të dalë i keq, e kupton? Po zakonisht është e trishta, është ajo pjesa që the ti që zakonisht gjithmonë ka në, në një lloj gjëje, domethënë. Edhe kjo e largon fëmijën nga fëmijë, nga familja edhe hedh në shoqëri. E normalisht do marri nga me, nga personat që shoqërohet, domethënë, për shkakun e vetëm që nuk ka atë belonging në familje, nuk ndihet sigurisht aty, edhe do kërkoj atë ndjesinë që s'ia jep familja, do e kërkoj diku tjetër. E kuptoj unë, ke të drejtë. Për këtë, për këtë po them. Po, s'e di tani. Nëse mua u bë shumë qefi se edhe e, mos ta dashën shumë se edhe thonë ta po këta paska vdekur për të folur për këtë pjesën. Po unë me të vërtetë e kisha vërtet shumë merak, domethënë edhe do doja ta vazhdojmë edhe me disa pjesë të tjera herë tjetër se në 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 këtë vazhd muhabeti domethënë në këtë në këtë lloj tematika ka vërtet vërtet shumë për të folur dhe sidomos duke e parë domethënë me aq sa e perceptoj unë gjendjen aty domethënë edhe mua ajo më intereson. E vetmja gjë që mund të bëjmë unë edhe ti ose të paktën unë domethënë është thjesht të flasim për këto. Mendoj se ata që do të dëgjojnë thjesht do kuptojnë që është okay të flasim për këto gjëra. Plak është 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 gjë që e shqetëson çdo njeri, këtë problem që ti nuk e ke vetëm ti, e kanë edhe shumë njerëz të tjerë, edhe sa më shumë të flitet, aq më thjesht do të bëhet për të gjetur një zgjidhje ose shiko, zgjidhje mbase nuk gjen asnjëherë, domethënë, po thjesht për ta drejtuar atë anijen e jetës në një drejtim më të sigurt se sa me hapin e parë që dhe vetë personat të mund të flasin lirshëm ose me ata që kanë më afër, domethënë mos i mbaj gjitha gjërat për brenda se o bobo për çfarë po flasin. Ky mund të ishte hapi i parë, domethënë për ta thyer pak këtë që nuk kam, nuk është më çështje gjinie fare, domethënë është çështje njerëzore. Uh, dhe më pas tek gjithsecili pastaj i jep ato zgjidhjet e veta e përshtat sipas uh, mënyrës së vet apo marrëdhënieve që personi krijon. Por që kaq. Fjalë perfekte për mbyllje. Klara, okay. shumë faleminderit që ishe me mua në këtë diskutim, shpresoj të dëgjohemi përsëri bashkë në tema të tjera, të tilla ose të ndryshme. Po faleminderit për ftesën, ftesë kështu si si një kërkesë dhe një dëshirë se ishte edhe dëshirë nga ana ime për ta për ta folur me të drejtën. Kështu që sa herë të duash dhe të kemi mundësi, mund të flasim edhe. Shumë faleminderit. Tashi rob të gjithë e dini skemën e lojës, në qoftë se ju pëlqen like, share, comment, në qoftë se s'ju pëlqen comment, like, dislike, çfarë do qefi juve, s'ka rëndësi fare. Mjafton ta shprehni atë që keni në mendje, kritika, tema të tjera. Po të na mbështesni edhe në Patreon ishte super fare. Ë uh, kohët e fundit është edhe ideja të investohet në në aparatura teknike për të shkuar drejt anës vizuale për ta sjell podcastin edhe në video form, pa mm -hmm. për shkak se edhe personat e pëlqejnë jashtëzakonisht shumë pjesën video, duan të shikojnë edhe fytyrën e njerëzve se si reagojnë ata kur janë duke folur. Si për shembull atë rentin e vogël që po bërtisja unë çfarë si i lojtë, po kanë qejf njerëzit ta shikojnë që ore dale, e ka seriozisht ky apo po e bën kot. Kështu që Çdo lloj mbështetje, mbështetja më e mirë gjithmonë është ta shpërndani sa më shumë. Nëse mendoni që ja vlen për të dëgjuar, ja vlen për të diskutuar, ju lutem shpërndajeni sa më shumë me shokët e tuaj. Këto probleme që ne i diskutojmë, nëse do ndryshojnë mendimin e një personi, unë e kam përmbushur detyrën time. A unë arrij satisfaksionin tim personal me atë. Kështu që bashkë mirupafshim herën tjetër, ja kalofshi super. Ciao. Pa.